Nderuar shikues, mirëmbrëma, mirë se erdhët në programin Studio e Hapur. Unë jam Mini Vasili. E pikërisht sonte Studio e Hapur vendosi të anashkaloj debatin politik, që në fakt gjatë fushatës e kemi patur të shpesh, të nxehtë, thuajse të përditshëm këtu në Studio e Hapur. Dhe vendosëm sot të bashkohemi një debati universal, një debati që bëhet në gjithë botën, një debati për lirinë, demokracinë dhe besimin. Një debat që vjen e rivjen në skenë në forma të ndryshme dhe për motive të ndryshme. Këtë herë debatin e ndezi ndjeshmëria e një gazetari, një kolegu, ndërsa bënte plazh apo ndihmonte në pastrimin e plazhit në një nga plazhet e bukura shqiptare. Sigurisht disa polemika në media më pas se pasuan ndjeshmërinë e këtij gazetari për ta risjellë në vëmendjen tonë një debat shumë të rëndësishëm. Atë që thash mbi lirinë dhe besimin. Mbi të drejtat e gruas muslimane, por jo vetëm, të drejtat e gruas dhe qenies së përgjithësi. Përpara se unë të prezantoj panelin e mbrëmjes së sot me të ftuarit dhe temën në mënyrë specifike, dua të kujtoj, ndoshta për gjithë ata të pavëmendshëm që nuk e kanë patur në vëmendje këtë lloj debati, se çfarë ka ndodhur. Çfarë ka ndodhur që nga statusi i mentor Kikis dhe si është vijuar më pas dhe me polemika të ndryshme në shtyp, por edhe me një lum komentesh në rrjetet sociale. Nisim materialin. Veshja gjithmonë ka tërhequr vëmendjen e njerëzit, aq më tepër kur bëhet fjalë për femra të mbuluara. Së fundmi në vend është rihapur një debat i tillë pas publikimit të një statusi nga gazetari Mentor Kikia dhe dy fotove që tregojnë një grua muslimane të mbuluar teksa rri brenda në çadër dhe burrin e saj që bën banjo dielli. Për mua kjo është një shkelje flagrante e të drejtave të njerëzit. Kjo është një sjellje brutale e burrit ndaj gruas. Është një formë e gërdhune. Nuk ka qenie të gjallë që do të dojë të përcellohet brenda në çadër, ndërsa deti është vetëm 5 metra larg. Shkruan Kikia. Kaq do të mjaftonte dhe në rrjetet sociale dhe portale u hap një debat i gjerë për këtë çështje. Shkrimtarja Diana Çuli shkruan: "Shoqëria jonë ndoshta duhet të flasë më shpesh dhe të diskutojë këto probleme që nuk janë të vogla dhe që kanë të bëjnë me të ardhmen e saj. Do të shkojmë drejt një shoqërie demokratike, europiane apo do të rikthehemi në mesjet?" Ndërkohë, për një besimtare dhe praktikante muslimane si Edira Durmishaj, çështja shtrohet ndryshe. Deri kur do të lejohet nga shteti shqiptar që krenaria e këtij vendi, Islami dhe muslimanët të nënçmohen, ofendohen dhe t'ju mungohet respekt nga kushdo që mendon se në emër të lirisë së fjalës apo orientimit gjeopolitik mund të dezinformojë, manipulojë dhe të vjellë vrerë mbi peshën dërmuese të këtij kombi? Shkruan ajo për këtë çështje. Temë ligjore apo morale, tema e veshjes së grave muslimane prodhon debat sa herë që hapet në Shqipëri dhe jo vetëm. Mbulimi i femrës muslimane është një zgjedhje apo një detyrim? Çfarë na shqetëson tek një grua e mbuluar që lahet në plazh me rroba në det? Cilat janë mesazhet që debatet të tilla lënë shoqëri? Më njëherë ju prezantoj panelin e mbrëmjes së sotme. Me mua është Iris Luarasi, pedagog në Universitetin e Tiranës. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët Luarasi. Diana Çuli, shkrimtare. Mirëmbrëma. Faleminderit Çuli. Anjeza Xhaferaj, pedagoge UET. Mirëmbrëma. Faleminderit që jeni me mua. Brigjita Muça, jurisprudencë islame, mirëmbrëma. Faleminderit, e diplomuar në Jordani etj. Faleminderit që jeni me mua. Dhe në lidhje drejt për drejt kemi një avokat, Roland Islami, jurist. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma avokat. Faleminderit që jeni me mua dhe që do na asistoni kështu në lidhje direkte për ta ndihmuar debatin tonë edhe me njohurit tuaja. Faleminderit juaj. Faleminderit edhe një herë. Duhet ta filloja me Dianën. Nëse je dakord, Diana, çfarë të kështu të përfshieshe në këtë debat, siç e thash, vjen e rivjen në skenë, në forma, në mënyra të ndryshme? Po, padyshim ne jetojmë në shoqëri dhe e para, meqense unë me gjithë irisin që kam këtu në krah, kemi 25 vjet, të paktën këto 25 vjet që jemi organizuar dhe në shoqata për të mbrojtur të drejtat e grave, por kjo nuk ka lidhje me mbulimin e gruas islame. Dhe debati i të drejtave të njeriut sigurisht që mua më shtyn që gjithë një shkruaj, nuk është se ishte shkrimi i parë kjo gjë. Dhe në çështjen e plazhit që ju e përmendët në hyrje të, nuk është çështja se gruaja është islame apo gruaja është krishtere apo gruaja është nuk beson. Është ateiste. Është çështja që një burr lahet dhe nuk lejon gratë e tij, vajzën apo gruan që të lahen. Dhe kjo mua më duket një dhunë, për mendimin tim. Mund të jetë me dëshirën e të tre pantarëve të familjes dhe unë jam gabim, por mua më duket dhunë. Siç më duket dhunë që këtë gjë e bën dhe një burr i cili nuk e mbulon gruan e tij, mund të jenë jo besimtar, por ai thotë ti s'do vish në plazh, sepse drejt lahem jam vetëm unë.
Thot ai, mua kjo më duket dhunë, për shumë, ndaj grave. Është çështje grave. Pastaj në qoftë se ne do të fillojmë dhe do të themi çështje të demokracisë, të kulturës, shoqërisë tonë multikulturore, që është e bukur që është multikulturore dhe multifetare, atëherë ne do vazhdojmë me misionin. Patjetër, do të vijojmë, pastaj sigurisht do të thellohemi në temë, por qëndrojmë tek kauza, se ajo që pikërisht ajo çështje që e bëri të shpërthehet te ky debat. E ke ndjekur çfarë apo jo? Po, e kam ndjekur. Ishte pamundur mos ta ndiqe, e gjej kudo kur futesh në internet, në media. Pastaj falim plazh. Po. Dhe lahem. Lahesh si? Me veshje muslimane. Me veshje muslimane. Kështu që edhe prandaj pak historia është pak sa kam përshtypjen e treguar për gjys nga mentor Kikia. Pse? Më mund këtë kapur panoramën në momentin kur ajo ka qenë në rër. Po s'besoj se ka qenë tërë ditën në rër. Edhe mund të ketë ndëjtur, nuk po përgjithsisht kur shkojnë në plazh lahen, nuk është se rrin aty. Ndjeni të survejuar kur lahen në plazh me rroba me veshën tuaj? Jo. Nuk ju bënë përshtypje apo njerëzit që keni afër nuk ju? Po kanë shumë vite. Mua më duket debat shumë i superuar në fillim, po. Qose flasim për vitën përpara, po patjetër. Ndërsa tashmë jo nuk më duket vetja survejuar. Përsa kohë që ky debat nuk jam as e vetmja, ka shumë është. Kështu që është një pamje me cilën edhe njerëzit janë mësuar, është normale, si thua. Ose të paktën aty ku shkoj unë, se nuk e di, ne familjarisht në Golem, kështu që nuk është nuk di çfarë them. Çfarë jo, ajo që dua të pyes është kjo. Ju thoni që është një debat i superuar, por më sa duket nuk është, përsa kohë është kaq i ndezur dhe vjen kaq shpesh në media. Kolegu, jo, nuk është debati, nuk është ndezur. Kolegu im Kikia i quajte një dhunë, Diana Çulje i quajte një dhunë. Komentet e shumta sot kemi hedhur temën, ka patur një lumë komente në rrjetet tona sociale, sigurisht të ndarë, opinionet janë të ndara. Absolutisht. Po dikush e quan dhunë, një tjetër e quan një zgjedhje. Po shiko, nuk kuptoj që ky është një debat i superuar, bën gjithë botën. Jo, nuk bëhet. Debati njëherë ka origjinën, që të flasim për e ka origjinën vitin e kaluar në Francë. Mbas problematikave të mëdha që ndodhën në Francë, ngjarjes së rënë të Nisës dhe ka qenë një iniciativë e po themi kryetarëve bashkisë me një lloj rregulloreje dhe jo ligji për të ndaluar gjithmonë në kuadrin e asaj që ka kishte ndodhur në Francë. Gjithsesi kjo nuk erdhi si rezultati i debatit të brendshëm në shoqërinë franceze, u vendos në mënyrë po themi të njëanshme nga kryetarët e komunave si quhen atje. Vetë gjykata administrative franceze e konsideroi si jo të rregullt dhe me kaq çështja u mbyll, ato vazhdojnë. Çështja u mbyll, po ti referohemi në Francë. Dhe vetë Human Rights Watch. Policia një grua e zhveshin në plazh. Po, derisa gjykata administrative mori vendimin. Ta dëgjojmë materialin. Jo, ashtu është, është e vërtetë, po derisa gjykata administrative, po nuk ishte ligj. Ishte një vendim administrativ i kryetarit të bashkisë. Nuk ishte ligj, ndërsa gjykata administrative e Francës e vendosi si jo të drejtë dhe vetë Human Rights Watch e vendosi si, domethënë e deklaroi, konsideroi gjithsesi si pa drejtë, nuk mund të merren vendime ose dënime për kolektivin për shkak se një individ, pra në emër të veprimtarisë individuale të dikujt, të dënohen njerëzit në mënyrë kolektive. E ndjeni vetëm të zonuar ju që shkoni në plazh kështu, se kjo është pyetja e parë. Nuk do ju pëlqente që të dënuar nga kush? Si ne të tjerë të shkoni në rrobë banjë, të mos keni vap, se neve na duket sikur keni vap. Neve. Ju keni vap, po dhe ne kemi vap. Po them të gjitha këto paktin që konsiderojmë kështu. Ju dhe ne kemi vap të gjithë, nuk shpëton dot njëri nga vapa. Nuk ka lidhje vendosja, domethënë, e shamis nuk ka lidhje as me të vapën, as me të ftohtë, domethënë nuk është se ne themi që ne jemi ngrohtë në dimër më shumë se sa juve, se s'ka, nuk ka lidhje. Ka të bëjë me parimet. Nuk ka të bëjë me, sigurisht që në verë vishesh më lehtë dhe në dimër vishesh i çik më trash. Nuk ka lidhje, veshja e shamis nuk ka lidhje me klimën, sepse përndryshe po ti nuk do ishte aq, nuk do ishte shumë e thjeshtë si çështje pastaj. Mi po kjo nuk do shpjegonte pse ne kemi një diversitet kaq të madh veshjes pavarësisht klimës së njëjtë që ti mund të gjesh në vende të ndryshme. Pra kulturat janë të ndryshme, kuptimet që ne i veshim veshjes janë të ndryshme. Kështu që edhe në këtë kontekst, kjo s'ka lidhje fare me klimën veshja, ka lidhje me parimet dhe... Jeni të detyruara, do të dëshironi ju të ishit ndryshe? Po jo, ne jetojmë në Shqipëri. Në Shqipëri, do me thonë, kemi të drejtë për të vendosur, liri të plot për të vendosur si do vishemi, çfarë do bëjmë e tjerë, e kështu me radhë. Kështu që në këtë kontekst kush mund ma imponoj mua vënien e shamis? Kush mund ma imponoj mua të lahem në det me veshje?
Kush? Burrat për shembull, si rasti i Kikis që tha burri lahej dhe freskohej në det. Jo, nuk e dim nëse Kikia ka pyetur çadër. E ka pyetur Kikia atë gruan? E pa, ishin brenda në çadër, nuk lëvizën çadër. Nuk lëvizën ato, aty 24 orë nuk dolën nga çadra. 24 orë nuk besoj, sepse jo. Po jo, pra se tash historia duhet treguar e plot. O e tregon të plot, o nuk e tregon fare. Dhe Kikia vet në dy statuset e veta nuk ka qenë koherent me atë që ka thënë në fillim. Pra, në fillim ka qenë më i ashpër, herën e dytë ka bërë një mbrapa ktheu dhe ka thënë, me këtë nuk kam dashur të them këtë, nuk do kam dashur të them këtë. Tani ose çoje historinë deri në fund dhe mbahet një të qëndrim, duhet të jesh koherent me veten. Dakor, sepse duhet ta supëroj atë që ka thënë Kikia, se ajo është thjesht i kauzës. Jo, jo, po këtu fillon puna, e ka treguar pastaj ajo historinë të plotë. Ai ka treguar se çfarë ka parë, ne nuk e dimë se ajo ka dalë apo jo. Ne dim atë që ka treguar ai. Po sigurisht, se çfarë ka parë ai, ne këtë nuk e dim. Ai thotë që ka parë këtë, ne dim çfarë ka parë. Çfarë thotë ai? Ne dim atë që thotë ai. Pra, do ishte komplet ndryshe. Po un kam parë histori të tjera që përfundojnë ndryshe. Që përfundojnë me gratë që lahen. Shikoj se nuk është, do thonë, edhe mund mos lahet, se po e vendosim tash si kulmin e lirisë të lartë. Jo, sigurisht, po flasim për një çështje konkrete se nuk më do mendja që ka vajtur deri në breg, se nuk ka asnjë arsye që shkosh deri te bregu i detit atë mos lahesh. Jurasi? Unë përpara se të, unë në fakt në lidhje me debatin, mendoj që njerëzit janë të lirë të bëjnë çfarë duan. Edhe të vishën si duan, edhe të cilën si duan, sigurisht ka disa norma që ne i respektojmë gjithë, po për sa i përket pjesës së veshjes, nuk kam asnjë lloj problemi dhe nuk ka shqetësuar asnjëherë kur shoh një grua me shami. Personalisht ka shqetësuar kur shoh një grua me burka. Ajo më duket një gjë mua personalisht, po të thash, nuk ka asnjë lidhje me pjesën e as me besimin as për sa kohë që ato e kanë zgjedhur dhe kanë zgjedhjen e tyre individuale, për mua çdo gjë është në rregull. Po, është realisht një zgjedhje individuale. Këtë pastaj është një gjë që ne nuk e gjejmë dot, ose kjo mund të gjendet pastaj duke i intervistuar këto njerëz edhe duke i pyetur dhe duke bër disa survey për të kuptuar që shumica e këtyre grave e veshin, po unë mendoj që shumica e njerëzve, pavarësisht se patjetër nuk e diskutoj që ka vajza dhe gra që e veshin atë për shkak presionit të familjes, qoftë familjes origjinës, pra nga presioni i prindërve, qoftë edhe për shkak të presionit të familjes së burrit. Kjo për këtë nuk kam asnjë lloj dyshimi. Por mendoj që shumica e grave në Shqipëri e kanë zgjedhjen e tyre individuale. Përpara se të vija në emisionin e sotëm, pyeta një mikun tim që është i fes islame edhe ka mbaruar shkollën për fen islame në një nga vendet arabe dhe po e pyesja për të kuptuar një çik më shumë, sepse sigurisht që nuk është se di shumë nga kultura islame, për të vërtetës, edhe pse vet jam myslimane me origjinën time, bektashi, më saktë. Po, a im thaj që në fakt, si pas fes muslimane, edhe këtu mund të ndimojnë dy zonjat, është haram që edhe burri të shofi gratë të zhveshura, edhe kjo është arsye pse në vëndet arabe gratë nuk lejohen dhe ndëshkohen, ligji ndëshkohen në qofse ti shikon të zhveshura. Njësoj do me thënë si që është për gruan që është haram që të zhvishet, do me thënë e njëta gjë. Pra ka një lloj barazie ndërmjet gruas dhe burrit në fen islame, pra një gjë që ti ndalon gruas, ja ndalon edhe burrit. Kjo është ideja. Jo, me idenë që edhe kur një burrë shikon, edhe zonja që kanë mbaruar edhe për jurisprudencë islame ndoshta mund ta shpjegoj, po kjo është shpjegimi që më dhan sot. Edhe në fakt më duket logjik, domethënë ka një logjik. Tani ose ne në Shqipëri kemi ndryshuar rregullat e fes islame sipas vendit dhe kuvendi, ose pastaja njerëzit nuk janë femra të zhveshura në plazhe lajt vetëm ose njerëzit pastaja nuk janë të informuar dhe bëjnë atë që mendojnë ata se është më e mira edhe kaq. Po nëse është kështu edhe ata bëjnë atë që është më e mira, bëjnë më të mirën burrat për vete, edhe jo më të mirën për gratë pastaja. Kjo është pjesa. E ndani këtë ide për gjitha? Unë do të them fillimisht një herë që Islami është sistemi i jetës dhe nuk është një grupim rregullash. Pra sistemi i jetës që është i përfshirë në të gjitha fushat e jetës, gjithashtu edhe në tek veshja, si e femrës dhe e burrit dhe gjithçka tjetër. Dhe normal ka norma dhe rregullat e veta dhe veshja, dhe vendet dhe si duhet vishemi. Por sa i përket veshjes, detyrimit të veshjes së femrës në Islam, kjo është një përqindje që s'është konsiderat fare, sepse edhe kur nuk janë të veshura, ne kemi dhunime të femrave, të nënave, të motrave tona, domethënë ajo dhun është dhun në gjak dhe jo dhun nga feja.
është dhunë tradite, dhunë familie, dhunë edukate. Shkencërisht njëhet si dhunë e burrave ndaj grave. Po, kjo është parim i dhunës, sidomos dhe tek neve që është me shumicë. Dhe kur vjen puna që tani flasim për një burr që është bërë besimtar, ai normal që me besimin e tij, ai do të përparoj dhe do të përmirësoj vetveten. Po sa arrin ai ta përmirësoj vetveten, kjo është sipas mundësive të tij, si bëhet kuptimi, si rrethanat, si mënyra jetesës, gjithçka. Kështu që këto do me thënë edhe reflektimet ndaj rregulla fetare do të jenë të ndryshme. Tani kjo pikturë që na solli Kikia këtu që shërben që të ta zhvillojmë të debat, të sqarohemi, të iluminohemi mes nesh, të jetë pasurohemi me diete e çdo njerëz. Ka diçka që nuk shkon sipas teje? Po ka, jo? Ka diçka, sa i ka parë një fragment dhe kaq ka ai nuk e ka studiuar. Nuk e ka hulumtuar më tutje. Ai sa ka parë ai, a është problem apo jo? Nuk e mendoj që në mbas të një fragmenti ne duhet të ngrejmë një problem mediatik. Lutem, unë nuk e morë përgjigjen e pyetjes time, do me thënë, a është sipas teologjisë islame haram që dhe burrit shohin vajzat? Po, patjetër, dy palët, shikimet e tyre i kanë të ndaluara ndaj palëve tjera që si kanë gjë. Të dy janë të barabartë. Informacioni që un kam marrë është korrekt. Është korrekt. Të dy palët janë fokusi Anjeza, unë jam dakord me atë që ti thepëm për pak më përpara, që njeriu kur fillon dhe bën një debat, duhet të qëndrojë asaj deri në fund. Edhe për të qëndruar kësaj gjëje deri në fund, ne duhet themi gjërat ashtu siç janë. Në qoftë se ti e shikon te gruaja të mishëruar gjithë pjesën e islamit sipas rregullave, këtë gjë nuk e shikon tek një burr musliman. Po flasim për rastin në fjalë, ose ne po merremi një rast konkret se ka sigurisht mira burra musliman që i ndjekin me patos të gjykoj, unë nuk mund ta gjykoj burrin. Jo, mund ta gjykojmë sepse ne këtu kemi ardhur për të gjykuar. Kështu që kjo është burri në fjalë. Kjo është logjika. Ne prandaj po them, në qoftë se kjo sipas fesë quhet me të vërtetë një shkelje e normave fetare, quhet shkelje dhe duhet ta quajmë shkelje, duhet t'ia bëjmë emra të tjera. Cila shkelje? Që nuk është të dy palët që duhet shikojnë njëri. Nuk e quajmë neve. Në shikime? Jo, po them që në qoftë se ti vendos që si burr. Po. Të zhvishesh dhe të bësh një gjë që sipas fesë tënde është ndaluar, sepse ti nuk e quan haram që të shofësh gra dhe vajza të zhveshura në plazh, atëherë ose vendos mos shkosh fare në plazh, ose kujt diu nuk e di se cila është zgjidhja në këtë rast, po unë për hir të së vërtetës që ta them, kjo ishte një gjë që mësova sot. Personalisht mendoj që prapë është një lloj lirie që gratë muslimane shkojnë në plazh. Nuk jam për privimin e grave muslimane në plazh, përkundrazi. Edhe në qoftë se kjo nuk është i pas rregullave arabe, ku ndoshta gratë shkojnë vetëm në pishina që janë për gratë, edhe burrat shkojnë vetëm në pishina që janë për burrat, të paktën ky është informacioni që unë kam marrë. Në Shqipëri prapë unë e quaj si një avangard të fesë muslimane, që njerëzit shkojnë në plazhe publike të përbashkëta dhe nuk e kanë fare për problem të gjë, dhe ka dhe shumë njerëz të tjerë që janë ulur këtë çadra ngjitur dhe nuk ju bën fare përshtypje kjo gjëja. Këtë unë shikoj sinqerisht, e shikoj me një sy jashtëzakonisht pozitiv dhe them që është një gjë që duhet përkrahur. Nëse ne flasim për drejtat grave, edhe ti tani shqetësohesh se shikon një grua të mbuluar në plazh, edhe që futet në plazh me gjithë rrobat e saj, me kostumin e saj që është kostumi i saj i zakonshëm i ditës. Mua nuk më duket kjo një shkelje e të drejtës së ndërtimit publike. Përkundrazi. Janë kostumet posaçme. Po, kostumet posaçme për plazhin. Janë bërë edhe pjesë. Përkundrazi, kjo më duket një lloj lirie që kjo grua e ka fituar edhe ne të gjithë duhet ta mbështesim, ëh, domethënë nuk e shikoj këtë si një lloj problemi. Pikërisht, domethënë, kjo që thoni juve është për modeli. Muslimanët në shoqëri. Për muslimanët në shoqëri. Absolutisht. Kurse për muslimanët brenda grupit tyre, a lejohet as i lejohet? Kjo është një çështje mbetis nesh besimtarve që ne i diskutojmë. Po ne po folim për muslimanët në shoqëri. Nuk mendoj se kjo është një çështje që duhet ta diskutoni ju, e para se ne nuk kemi dallime, domethënë juve nuk keni askush që më thoni mua që ti je ndaluar ta bësh këtë diskutim. Sepse unë do komunikoj një debat. Eksakt. Dhe unë mendoj që do pikërisht të mendoj që ti prandaj ke ardhur këtu, edhe je me mastera, që të na shpjegosh neve që si funksionon me të vërtet, si pas legislacionit që ti ke mësuar në shkollë, që dhe ne që nuk kemi marrë në njërë metodologji, ku jemi marrë me gjyrat të tjera, ta kuptojme. Dhe kjo është edukime edhe për publikun, themu, në është një gjë shumë e mirë. Kështu që nuk mendoj se është një qështi që ju da diskutoni me është njëri të jetë. Nuk pojnë bëllon, nuk pojnë bëllon, po ndaj grupacionet, pra, në qoftë se një çift muslimanësh shkojnë në plazhe publike, kjo është zgjedhja e tyre.
Absolutisht. Dhe është e drejta tyre. Për mua personalisht është e drejta tyre. Siç është e drejta e një tjetri që mund të shkojë në pishinë, siç thatë ju, që ka shoqëri që afrojnë pishina të ndara. Ose siç në det ka të drejtën dhe një gruaj që mbyllet ata jo lakë, të lutem po të ky është debati. Jo, lutem ata lakë. Kjo një shkelje, shkelje apo nuk është shkelje? Nuk është kjo historia. Nuk është shkelje. Nuk është kjo historia. Historia, historia është kjo, se kausi si është ky. Tani e sqarojmë këtë dhe më pas thellohemi. Pra sqarojmë këtë. Kjo është ajo që ka thënë mentor Pikia. Ajo që thanë të gjithë të tjerët, vajzat që unë i njoh, dhe nga ato që unë njoh personalisht, po dhe nga ato që lexova nëpër blogje, në Facebook etj etj, mënyra se si u shprehën me artikujt etj, thanë që kjo nuk është historia. Historia është ndryshe. Histori, jo historia eksaktësisht e këtij çifti, ëh, se askush nuk kishte atë ditë aty që thotë se çfarë bëri ajo gruaja. Po, kauza që shtron edhe zonja Luarasi është pikërisht ky, që thotë që një burr ka të drejtë lart edhe ndet, shohë edhe femrat e tjera dhe një gruar i mbyllur. Po kush e thot pra këtë? Po, nuk po e thot, ne këtë po themi që. Po çfarë? Jo, nuk e ka të drejtë. Një fragment, është një sekond. Fotoa nuk tregon. Një foto është ajmi fjalë, le të them. Po po, jemi fjalë, por është një ne nuk e dimë çfarë ndodhi në sekondën e dytë, as të tretën, as në minutën e 10. Ne nuk ishim aty gjithë ditën. Ajo që, tha, që kanë thënë të gjithë ato që njoh unë, dhe që kanë lexuar nëpër artikuj, komente etj etj, është që vajzat dhe gratë lahen. Megjithatë, reagimi ka qenë më tepër për të treguar që nuk është kjo historia, sesa për ta shprehur larjen si formën përfundimtare të lirisë, se nuk është shprehja e u lave apo nuk u lave, je i lirë. Dhe nuk e lirë. Kjo është mënyrë si liria ka bërë me, liria ka bërë me aftësinë për të shprehur në hapësirën publike. I ndalohet apo nuk i ndalohet sa gruas të shprehë veten në hapësirën publike? Nëse asa nuk i ndalohet, dhe unë jam e bindur që jo, ajo është e lirë. Në të ajo ka zgjedhur një veshje. Tash nuk është ideuar një veshje të posaçme. Nuk ka që problemi se për të paraqitur shoqëri, po me të njëjtat të drejta për të larë. Më duket se këtu është për është një keq kuptim. As gazetari nuk e ngriti përse ishte e veshur. Nuk është nga veshja. Se as njëri se shqetson veshja. Jo, ai ka kaluar, jo, veshja ishte evidente, ai kishte nevojë. Ai ka rritur një gjë të tillë, që i dukej që buri lahej dhe gruaja nuk lahej. Ai thotë edhe që ajo rrinte mbyllur në çadër ushtarake, apo që ne e shohim jashtë. Po këtë mund ta shohim fotografinë jashtë. Tashti. Ajo është jashtë çadrës ushtarake. Në realitetin që kemi parë në Shqipëri. Po pra foton, lutem, vajza, gruaja është jashtë çadrës ushtarake. Pra ne shohim brenda në çadër, ka marrë një lëri akoma më tepër, e cila mund të jetë zhveshur dhe ka marrë rezidentin e diellit. Ajo bën çfarë të dojë se brenda çadrës. Pra ajo duhet të kuptojmë kuptimin e ka një mbulesë tjetër më të madhe për të bërë të drejtën e prapë të drejtën e saj. Marrë rezidentin e diellit. Pra ka format për të marrë të drejtat janë të ndryshme. Nuk ka një katalog. Por para se të kalojmë, thellohemi, unë doja zotin Islami, avokatin Islamit, që kemi lidhur për drejtë, e ke komentin e tij mbi debatin që ka hapur kolegu Kikia dhe që më pas e kanë pavëzhduar shumë të tjerë. Po, këtë marrëdhënie shoqërore që po diskutohet tashmë publikisht sa në rrjetet sociale, ashtu edhe televizionin tuaj, një gjë rastin t'ju falenderoj që keni marrë përsipër që ta shtjelloni dhe mediatikisht këtë lloj debati. Unë shikoj këtë marrëdhënie shoqërore në konceptin e disa faktorëve, të cilët janë të ndërtuara mbi bazën e marrëdhënieve mes dy subjekteve me njëri tjetrin, pra që është gruaja e mbuluar me shami që praktikon fen dhe bashkëshorti i saj që del në atë plazh publik. Këto të dy përballë shoqërisë, pra përballë atyre që lahen në këtë plazh, pra që janë pjesëmarrës e këtij plazhi dhe marrëdhënia së tyre me njëri tjetrin. Meraku që kishte mentor Kikia dhe që duhet ta them të parin, është meraku me i marrëdhënies që kanë dy subjektet me njëri tjetrin. Pra nëse ka apo nuk ka dhunë, qoftë dhunë psikologjike, qoftë dhunë si fizika, apo çfarë lloj dhune në konceptin e dhunës në të drejtën, si të drejtën shqiptare, ashtu në të drejtën ndërkombëtare dhe në atë që ka quajtur dhunë Konventa Evropiane e Drejtave të Njeriut dhe Organizata e Kombeve të Bashkuara. Rezulton që në rastin konkret për të parë nëse kemi të bëjmë apo nuk kemi të bëjmë me dhunë në konceptin asaj që ka thotë mentor Kikia që ai e detyron apo jo atë gruan të shkojnë atë plazh. E drejta e çdo gruaje, unë mendoj që ai personi i ka dhënë një liri asaj gruas për të dalë në atë plazhin publik ku megjithse mendimi im është që nuk bën as për atë burrin, as për atë gruan që të shkojnë në një plazh publik ku rregullat e atij plazhi janë të vendosura për disa njerëz që nuk i përkasin rregullit që ai kërkon vetë zbatoj dhe këtë rregull që ai kërkon të zbatoj është tej për kufizimin e atyre rregullave. Pra, një person
i cili ka disa rregulla të tij, nuk mund t'i imponoj në një vend tjetër ku janë të përcaktuara disa rregulla të cilat janë për ato vende, për ato njerëz që janë në plazh. Pra, ndërsa marrëdhënia e këtyre personave me të tretët me pjesëmarrësit në plazh është komplet në lirinë të drejta themelore që gëzon çdo kush që të marr pjesë në një vend caktuar, të shpreh besimin e tij caktuar dhe ta shpreh këtë besim konform të gjithë njerëzve në mënyrën që ai dëshiron, në formën që ai dëshiron, me veshjen që dëshiron, në çdo vend dhe në çdo kohë, në çdo mënyrë që ai dëshiron. Kjo e drejtë. E drejta për mos të diskriminuar për asnjë lloj shkaku, për asnjë lloj motivi, për as për gjinin, as për racën, as për fenë dhe as për bindjet politike, mishërohet që në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, duke thirrur dhe Konventin Evropian e Drejtë Njeriut dhe marrëveshje ndërkombëtare. Ka një pyetje zonja Luarase, po. Një pyetje që në momentin që ju i keni lexuar konventat dhe i lejoni vetes që të thoni që ai burri e ka lejuar gruan. Nëse ju lexoni konventat, në fakt konventat nuk thon fare që burri ka të drejtë ta lejojë apo mos ta lejojë gruan. Burri dhe gruaja janë dy qenie të barabarta sipas gjitha konventave ndërkombëtare, edhe konventës për drejtat e njerëzit, edhe konventës së Stambollit që flet në mënyrë të posaçme për dhunën ndaj grave dhe dhunën në familje. Nuk kishte nevojë për lejen e burrit, gruaja për të qenë në plazh. Po ju ju e artikuluat juve dhe kjo është shqetësuese në momentin që juve në momentin që juve e artikuloni, përmendni konventat dhe pastaj thoni që burri e lejoi gruan që në këtë moment keni shkelur konventën. Më saktë të thënë, bashorti i saj nuk e ndaloi gruan e tij, pra edhe kjo nuk e ndaloi burrat dhe gratë janë dy qenie të lira nëse, dhe unë vendosi i kisot në plazh. Nëse edhe burri më mos vi, mund të ikim vetëm me kalamajt. Mund të vendosi nesër burri im të ikin në plazh me kalamajt ose mund të ikim gjithë bashkë. Mund të vendosi kush do të ikin në plazh. Nuk do të thënë që burri im vendos nëse do shkoj unë në plazh apo burri tek gruaja dhe as gruaja tek burri tani këtë po thoja. Tani, çështja është. Jo, jo, nuk e that këtë juve, e that gabim edhe duhet ta rriqni ato që that, se u shpreh gabim. Unë të thash që ta sqaroj sipër ty nëse sipër opinionit publik që burri nuk e ndaloi, pra nuk kishte asnjë lloj dhune, as të konceptin e ndalimit. Burri nuk e ndaloi, that burri nuk është dhunë, nuk është ai e mori me dhunë në plazh. Po edhe nuk e ndaloi prap gabim është fakt. Pra, çështja ishte, çështja jo, i pranojm gabimet nëse u shprehem gabim, por thelbi i gjithë çështjes është që nuk ishte asnjë lloj dhune të ushtruar në këtë femër. Për këtë janë dakord. Unë për këtë janë dakord. Për të marr pjesë apo për mos të marr pjesë në atë plazh. Dhuna mund të ishte në krahun e kundët për ta ndaluar për të qenë në atë plazh. Këtë po thoja. Pasi, për këtë janë dakord. Pasi nëse i referohemi të drejtës islame në lidhje me faktin konkret, e drejta islame nuk e lejon as gruan dhe as burrin të marrin pjesë në atë plazh publik. Ku nëse burri ja lejonte vetes të dilte në mesin atyre femrave, ai nuk e mund ta lejon vetes kur zonja këtu thotë që është haram që të shikoj femrat. Po pra është haram, pra është haram, nuk mund ta lejon vetes se të ishte në natën e plazhit. Atë po thotë avokati që sipas fes po thotë është e ndaluar në fakt edhe të shkojnë në një plazh publik. Thelbi individuale se sa praktikon ata për krajm. Pikërisht janë partizane e kësaj gjëje. Absolutisht jam dakord me avokatin për këtë. Shoqëria tonë nuk ka të drejtën të thotë dikujt që ti ke bërë haram. Absolutisht askush. Unë them nuk ka të drejtë që ti ke bërë, ti mund konsultohesh me imamin, me dikë të ditur, ta pyesësh a bëj gabim apo jo, por në fund të ditës, askush nuk ka të drejtë që të thotë që ti ke bërë haram, që ti e i kesh, që ti nuk e musliman i mirë, që mund thotë që veprimi ndoshta nuk është i drejtë, është më mirë mos bësh kështu, vrani etj. Prandaj, kjo ishte ajo që tha Brigjilda, që janë çështje të debatit kur themi disë nesh, unë si Anjes dua të di, jam praktikante besimtare, por unë kam fushën e ekspertizës në drejtim tjetër. Atëherë unë nuk mund të interpretoj çështjet vetë, shkoj dhe pyes Brigjildën, ky është kuptimi i të debatuarit mes nesh. Në kur dalim në hapësirën publike, tham, neve këtu ligj, do të thonë nuk askush nuk ka drejt të thotë tjetër që është haram, ke bërë gabim, nuk duhet të shkosh. Si janë çështje të tërësisht islami, islami janë çështje të tërësisht. Unë në fakt mendoj që kjo është gjykimi i yt tani, sa dhe nuk mendoj kështu, pse? Me të drejtët nuk duhet ta shikoj veten si musliman apo si krishter apo si në fe tjetër, por mos ta përgatit. Ai është ekspert, ai flet nga pozita e ekspertit dhe flet në përgjithësi. Po ta pyesësh atë rast pas rasti dhe ti thosh, është ky gabimtar, ka bërë ky haram, nuk do dalë në mënyrë kaq kategorike. Patjetër, mund të ketë gjëra të diskutueshme. Interpretohen raste dhe flitet në përgjithësi pasaj. Por një gjë shumë e qartë që megjithatë ne nuk kemi pse kalon, jo, nuk ishte ky debati. Nuk është fare ky debati dhe unë prandaj thashë tek e kalova këtë debatin dhe thashë që për mua kjo është një nga gjërat që nuk kemi pse të mbetemi besnik kësaj pjesës që ne duhet edhe këtu duhet të caktojmë një gjë për gratë muslimane që duhet shkojnë në pishina që janë vetëm për gratë, pra, dhe që nuk janë në plazhe publike, dhe unë s'jam fare partizane kësaj. Përkundrazi, partizane mbështetëse absolutisht e gjitha drejtave të grave muslimane shkojnë në të gjitha plazhet
ndihen barabarta një lloj me të gjitha gratë të tjera. Nuk kjo për mua është, kjo për mua është nuk të vendos kjo barazi. Thjesht kur kemi të drejtën ti të bëjmë tjetër çu duhet lahet. Drejt civilizimit, që don pas zbatosh sa këtë po flasim për barazi sjellje. Sa ato që kemi në shpirt ti dhe unë nuk e lexon dot askush, atë lexon vetëm mund të time dhe ti lexon tënde. Kjo është kësha në fakt dhe njëra sa që ta eri, por më shumë rëndësishme. Unë u futa të shikoja edhe një herë debatet. Është shumë e hapur, nuk është e kufizuar me e prerë. Vazhdoni me ta dëgjoni pak avokatin se avokati ka nevojë për një koment të çulit dhe më pas hapësh publicitare do rilidhemi sërish me avokatin i cili nuk mbaroi mendimin e tij. Unë mendoj që nuk tu le të themi ishte maja e icebergut çështja e çadrës, sepse debat brenda nesh që për shoqërinë tonë, e cila ka zhvillime të ndryshme, fetare, sociale, kulturore, nuk janë shqiptarët e sotëm, shoqëria jonë nuk është ajo e viteve 90, nuk është asaj e viteve 80. Ka ndryshuar shumë për mirë, disa fenomene i ka më gabim, ka mua për shumë nuk më shqetëson veshja e grave që shoh në Shqipëri me shami. Mua mund më shqetësoj më tepër një vajzë ose një grua që punon në administratë dhe shikoj që shkon me tirantë dhe me fund të shkurtër. Më shqetson sepse mendoj që ajo atje nuk ka shkuar për model që mund ta bëjë në diskotekë në dark, por atje ka shkuar të shërbejë neve se është një zyrë publike. Dhe do një etik veshjeje, për shembull, më shqetson. Dhe unë e di se veshja juaj se veshja është prej identitetit njeriu. Dhe veshja ose e fesë ose e grupit që ju i përkisni. Dhe veshja juaj ka një konotacion dinjiteti të gruas që burrat nuk do ta shikojnë thjesht nga pamja femërore, por duhet i vlerësojnë, domethënë i vlerësojnë mendjen. Ky është mesazhi që jep veshja juaj, nga aq sa di un nga kultura islame. Çështja është më e gjerë. Ne jemi një shoqëri që ngjisim, jemi indoktrinuar shumë herë. Jemi indoktrinuar nga për shembull ideologjia e diktaturave. Dhe kemi bërë tonën një ideologji të gabuar. Dhe kemi dëmtuar vetveten, që na ka ardhur e eksportuar, nuk e kemi pas ne. Jemi ndikuar nga kinezët, nga rusët, unë mbaj mend kur jemi ndikuar nga koha e revolucionit kinez, ne jemi dëmtuar shumë në kulturën tonë dhe në të gjithë gjërat që ne bënim, dhe nga ideologjia e staliniste. Kështu që jemi dëmtuar dhe nga fetë. Unë kam bindjen time që s'ma heq asnjëri, sepse jam marrë me këtë gjë, e kam studiuar që fet në përgjithësi dhe sidomos fet monoteiste, krishterimi, hebraizmi dhe islami, e kanë diskriminuar gruan. Dhe e diskriminojnë në thelbin e tyre shumë të sofistikuar. Kjo është bindja ime dhe studimeve që unë kam bërë. Në legjislacion apo në persona që e praktikojnë? Jo, dhe në legjislacionin e tyre. Dhe i dyta kemi një çështje shumë të madhe. Po sigurisht, tash nuk do t'i hyjmë gjithë shembujve, po janë pafund. Dhe unë jam pjesë e shumë debateve që gratë arabe në vendet islamike bëjnë profesoresha universitetesh, që janë islamike të bindura dhe pavarësi, ato e din shumë mirë se ku diskriminohen. Kam qenë vjet në Beirut dhe aty ishte ministri i punëve sociale të Algjerisë. Në Algjeri është akoma në ligj poligamia dhe gratë atje ulurinin dhe thoshin duhet heqin poligamin dhe atak dhe burrat nuk është se ishin kundër, janë pa tjetër për poligamin, për ata thoshin e kemi shumë të vështirë, sepse neve ligji i shariatit na pengon që të ndryshojmë kushtetutën. Dhe prandaj unë mendoj që Shqipëria, shoqëria shqiptare, ka një fitore shumë të madhe laicitetin. Dhe që kemi modelin evropian, se Evropa ka luftuar shumë, se në qose dhe kishte, do ta kishte mbytur feja e krishterë dhe do ishte bërë institucion në drejtimin e vendeve evropiane, ne sot nuk do kishim as kontrollin e lindjeve, nuk do kishim barazin e gruas, nuk do kishim të drejtën e votës. Italianet mezi e kanë marrë divorcin në fund të viteve 80, se nuk e linte papa. Nuk e lë papa dhe sot priftërit thonë që ne nuk duhet kemi as mjetet kontraceptive, që është një nga fitoret e njerëzimit. Dhe nuk duan që trupi gruas të jeti kontroluar nga vetë gruaja. Kështu që kjo është një gjë që ne do ta debatojmë dhe do ta mendojmë dhe do ta ruajmë laicitetin e shoqërisë tonë. Unë nuk kam dyshim që në Shqipëri unë mendoj që shumica e grave shqiptare mundet të kenë bërë zgjedhjen e tyre. Nuk e vë në dyshim fjalën tuaj se ju e njihni më mirë të komunitet. Dhe ka shumë mundësi që ato e kanë bërë me bindje nga njeriu që dashurojnë, nga familja e tyre, nga vetvetja, kanë rënë në kontakt me besimin edhe kanë mbushur mendjen. Por, meqense këtu kemi dhe një juristin, për shumë, unë shikoj një vajzë 12 vjeç, e kam parë dje dhe parë dje, dy vajzat vogla, asë 16 vjeç, të meshami. Kjo mua më duket një shkelje e ligjit për shumë, sepse në ligjin e kemi që majoreni bëhet 18 vjeç.
As djemë të as vajzës mund të martohen për se para? Se duhet quhet shkelje e ligjit vetëm fakti që shikon një femër 16 vjeç ose 12 vjeç të veshur me shami, por nuk të duket shkelje e ligjit, por në të njëjtën mënyrë, kur shikon një femër 12 vjeç dhe 16 vjeç të zhveshur në një mënyrë, të veshur në një mënyrë tjetër, jo në mënyrën fetare islame. Ajo është një çështje etike, pra, kurse mbulimi veshjen fëmis ton ja zgjedh ti vetë. Veshja është e tij. Ne kemi mendimin. Pra nëse ne ndërhyjmë në zgjedhjen e veshjeve të fëmis madhor, të prindit, prindi ka të drejtë të zgjedh fëmis veshjen e vet. Dhe e drejta e prindit për të zgjedhur veshjen e fëmisë është njësoj si për të zgjedhur të veshjen e mbuluar fetare, ashtu si për të zgjedhur të veshjen e fëmisë. Do të zgjidhni mendimin tim se e kam këtë shqetësim. Okej, avokat, ta mbaroj, ta mbaroj. Se mbarova fjalën, juve bën vetë koment pa më ta mbaruar. Ta mbaroj se çule do të thënë. Në qoftë se un shikoj, un për shembull jam, un jam, base e kam gabim këtë koncept, un jam që fëmijët, se ne vim gjithë nga familje mikste. Me gjyshër musliman, katolik, ortodox në një familje. Atëhere, fëmijëve të mi unë ju kam thënë, jeni të lirë kur të rriteni, të shikoni gjithë të besime, edhe të zgjidhni se kudo, se çfarë do vendosni, në bazit jeni të pjekur, se ku do hyni në këtë rrugë, se ku të qonë. Ose do jeni ateist. Pra i ke sugjeruar? Jo, i kemi lënë të lirë. Po ke thënë diçka? I ke thënë diçka, mire. Pa tjetër. Po dhe pse, nuk e edukojmë në fëmitrin pa folur gjatë vitëve? Atëhere, nuk i kam thënë as të besosh Krishtin, as Muhametin, as të jesh ateist. Kështu jemi të urdhëruar dhe në? Por në qofë se i se kemi një formulë kuranore që thotë të ka dhunë në fe. Dhe kjo është baza e çdo hapi që hedhë. Në qofë se ti e mbulon që 12 vjeç, atë e tipi që e ka mbuluar ai apo ajo? Atë e fut në një ide. Në qofë se e çon në kishë të vogël e fut në një ide. E cila besimi, për mua besimi është një gjë që njeriu duhet ta zgjidhë kur është maxhoren. Patjetër. 12 vjeç nuk është maxhoren. E kam këtu edhe për të krishterët, ose kam. Dgjoj, ajo mund ta mbaj një vit dhe mund ta heqë. Mund ta heqë nesër. Mendim që kam unë dhe këtë mendim që kam unë e kam sidomos për vajzat dhe për gratë, se unë kam frikë nga feja për gratë. Sepse fet në gjitha vendet e botës vetëm fet politeiste kanë qenë pak më ndryshe se ishte fëminia e njerëzimit, fet monoteiste gruan e kanë shtypur sa kanë mundur. Dhe kjo gjë unë mendoj që dhe laiciteti, këto janë dy çështjet që mua më shqetësojnë në këtë debat. Laiciteti shoqërisë tonë, se sa mund të ndikoj një ligj ose rregulla, se s'janë ligj ato të fesë, janë rregulla, të ndikoj në laicitetin e shoqërisë time, dhe sa mund të ndikoj, dhe sa ne mund të bashkëtojmë në demokraci, sa do përshtatet feja me demokracinë tonë, se ka qenë shumë e vështirë. Dhe a do bashkëtojmë ne bashkë, do shkojmë bukur drejt Evropës, do të bashkëtojmë ju dhe ne. Që... A mund të jetë një pyetje? Po, patjetër. Shkurt se kam jap shqiptar. Në çonse dikush shkel ligjin, dënohet ligji apo personi? Dënohet personi. Kur ndrohet ligji, nuk dënohet person. Kur ndrohet ligji, ndrohet. Dakor, po praktikisht kur do bëhet. Po çfarë lidhje ka kjo? Kjo do të thonë ju po e përgjithsoni. Do të thonë duke akuzuar fet monoteiste që ato është problemi. Nuk i akuzoj. Nuk është problemi fet. Problemi është tek njerëzit, tek praktikat njerëzore. Ky është mendimi juaj, ky është. Jo, po ky është realiteti, nuk është mendim. Jo, realiteti janë mendimet tona të ndryshme. Të cilat ne i diskutojmë se kjo është bukuria e shoqërive ku ne jetojmë demokratike, që ne diskutojmë mendimet. Debatet demokratike është e lejuar, është e logjikshme që vajza muslimane të mbulohet edhe kur është minoreni, ta vazhdojmë debat mes një herë mbas hapësirës publicitare. Rikemi së dëna au për ndërruar të lishikues, po flasim sot për një tem delikate, po flasim për besimin, dhe aty ku flitet për besimin, regulat, si respektohen ato, e tjere, tjere, janë gjithmonë çështje ku duhet qëndruar pak në majtë gishtave. Një dakord për mua? E shikoj po, këtë nga komentet, nga lumi komenteve që kemi në faqen tonë Facebooku të një Vasilisë të hapur, në shkruani do të përgjigjemi. Po. Unë doja ta vazhdoj aty ku e lash pak më parë, nëse kur unë thash që kjo është debati superuar. Thash është debati superuar sepse unë sot për kuriozitet fillova të shikoja website-et, gazetat në Francë, në Angli, kryesisht në Angli, sepse edhe anglisht e është gjuha me cilën unë punoj më tepër, dhe nuk kishte, nuk ekzistonte si çështje. Pra pranvera ka ardhur, plazhet kanë nisur, gratë me burkini lahen, por nuk diskutohet si çështje. Më më dukesh më çuditshme që në Shqipëri një vit mbasi është diskutuar në Francë të vi. Prandaj thash që kjo nuk është debat. Ishte shumë interesant ai komenti që bënte vetë mentor Kikia për veten e tij që mora 95.000 klikime. Në ndonjëherë më duket sikur çdo lajm, i mirë ose i keq, është skup, është pjesë e mënyrës se si gazetari vazhdon dhe qëndron
në linjë, është i klikuar, është i lexuar, është i famshëm atje. Kjo përderisa ka klikime, se ti futesh në pastaj në lobin ton, atëherë kjo ka interes, atëherë këtu ka debat, atëherë këtu ka debat, klikime popullit, por që duhet të jepen, më kupton? Çështja është që debatet hapen gjithmonë dhe riciklohen gjithmonë nga pak a shumë të njëjtët njerëz. Un kam një tezë time personale, në lidhje me ashtu si kurse në gjitha çështjet e tjera të tranzicionit komunist, edhe në lidhje me çështjen me fen, me diskurin dhe qëndrimin që ne mbajmë ndaj fes, për shkak të llojit të tranzicionit që Shqipëria ka pasur, jo si ai në vendet e tjera postkomuniste, të cilat arritën të krijonin parti programatika, arritën të krijonin ideologji, grupime të sakta sociale etj etj, ashtu sikurse në tranzicionin dhe çështjet e tjera institucionale ne kemi probleme pafund, dhe kjo për shkak sepse ajo kast politike e cila bëri tranzicionin në Shqipëri dhe në munges të grupeve disidente të cilat në kohën e tranzicionit kanë qenë të futura në burg, ruajti të njëjtin diskurs, sikurse për gjitha çështjet, edhe për epokën e komunizmit, heronjt, mitet, luftën nacional qërimtare, zogu e tjere më ratë, edhe në çështjen e islamit, luajti të njëjtin diskurs dhe të njëjtat i pare të regjimit komunist. Dhe po ta shikosh, diskurin në postkomunizm ka të njëjtat i pare të diskurit gjatë komunizmit në mënyrën se si e portretizon islami. Diskur të cilën e nuk a hasim në periudhën përpara. Ne kemi njerëz të shquar që i përkasin fes islame, Hafiz Ali Korça, Ibrahim Daliu, etjerë etjerë, të cilët kanë marrë pjesë në çështjen për kauzën kombëtare e kështu me radhë. Po të lexosh edhe gazetat komunisti radhës që ka hapur debatesh me të. Jo, nuk jam duke akuzuar Kikin personalisht në këtë rast, okay. Unë thash elitat që bën kalimin dhe kanë ngelur i njëjtin narracion, i njëjtë retorik. Kjo është një teza ime dhe nuk. Jo, dakor. Ajo që vëre unë është që gjithmonë sa herë edhe në Shqipëri kthehet diskutohet në mënyrë paralele çështjet e terrorizmit dhe ishte edhe e pranishme edhe në shkrimet dhe edhe nëse nuk diskutohen bashkë, ato mund vendosen së bashku në mënyrë paralele mbulesa dhe çështjet e terrorizmit duke lidhur në mënyrë shkak pasoj gjëra të cilat në fakt nuk kanë lidhje me njëra tjetrën. Terrorizmi ka ekzistuar gjithmonë dhe nuk buron dhe nuk gjeneron nga gratë që janë në shami. Diskuri pasaj në Shqipëri për mua është problematik pse? Është huazon elementet të diskurit që ne shikojmë në vendet evropiane, po edhe në Turqi e kemi parë, në një kohë që kjo nuk rezonon fare me realitetin shqiptar. Në vendet evropiane diskuri shamia ka qenë kauzë. Kauzë e rëndësishme e grupeve migrante të cilat janë pakicë në ato vënde, të cilat e kanë kthyer në çështje identitare, nuk është vetëm çështje fetare, ka të bëjë me kombin, me etnin, kulturën e tyre, a do mbijetojnë, a do integrohen në vend, do pra janë dinamika komplet të tjera. Edhe në Turqi ka pasur dinamikë komplet tjetër, ka të bëjë me islamin politik, me ringritjen e perandorisë osmane, me cilën turqit janë shumë të lidhur, ka të bëjë me erbakanizmin, erdoganizmin etj etj. Në Shqipëri situata është totalisht totalisht ndryshe. Dhe unë nuk shoh pse debati sillet në Shqipëri. Nuk ka absolutisht shqiptarët musliman janë autokton, të integruar, nuk kanë sentimente dashuri për perandorinë osmane, pra nuk kemi çështje identitare. Shamia ka të bëjë thjesht me praktikën fetare dhe prandaj nuk e shikoj ku është problemi i sjelljes së debatit. Domethënë nuk e shikoj si problematik sjelljen, e shikoj si artificial, jo si gjeneron si shqetësimi shoqërisë, po më tepër e shikoj në nivel mediatik dhe dhe fundit fare që do ta thoja edhe këtë. E vetmi gjë pozitive, prapë edhe kjo nuk ka asgjë për sa kohë që vjen nga, po themi, shoqëria civile. Prandaj është debat, diskutojmë, debatojmë etj. E mira e Shqipërisë është që nuk ka pasur qartazi dhe prerazi parti politike, ashtu sikur si mund t'i gjejmë sot në Evropë, me të cilat kanë pasur një lloj diskuri islamofob, megjithse prapë rezultatet e zgjedhjeve tregojnë që nuk është se kanë gjetur mbështetjen popullsi. Edhe Nicolas Sarkozy, i cili tha që po të kandidoj, po të bëhem presidenti i Francës, do përpiqen të aprovoj një ligj i cili ndalon burkinën në plazhet e Francës, nuk arriti as kandidon të jemi të bëj pra është një lloj diskuri i cili nuk gjen mbështetje dhe përgjithsisht në Evropë shoqërohet me qarqet ekstremiste, pra nuk shikohet si diçka pozitive. Në Shqipëri nga partitë politike kjo nuk është artikuluar, nuk vjen nga qeveria, dhe unë këtë shikoj si gjë pozitive. Sigurisht. Edhe meqense ti e përmendit disa herë Francën, le të shohim çka ka ndodhur një vit përpara në Francë ku është gjeneruar ky debat shumë i madh dhe rikthehemi studio për ta vazhduar. Aty ku çuli në fakt e nisi që është një problematik shumë e hollë, shumë sensitive. Kur duhet mbulohen? A është drejtë që një minore të mbulohet? Ndjekim materialin dhe rikthehemi edhe ta diskutojmë me avokatin.
Veshja e femrave muslimane në plazhe ndryshe quhet edhe burkini. Por ndërkohë që burka, mbulimi i plotë i fytyrës së gruas në disa vende të Europës është ndaluar me ligj, tashmë edhe kjo veshje e plazhit nuk lejohet të përdoret. Një rast specifik dhe që bëri xhirën e botës, ishte ai një vit më parë në Nice të Francës. Policia detyroi të hiqte veshjen e saj, një grua muslimane që ishte e shtrirë në plazh. Gruaja u gjobit edhe me 38 euro, ndërkohë që turistët e shumtë duartrokitën veprimin e policisë. Franca ka ndaluar me ligj përdorimin e burkës në publik që në vitin 2010 me argumentimin e shekularizmit të shoqërisë, ndërkohë që në vitin 2011 po me ligj e ka ndaluar edhe Belgjika. Sot, Gjykata Europiane të Drejtave të Njeriut vendosi të rrëzojë ankimimin e dy grave muslimane që kërkonin anullimin e këtij ligji nga Belgjika. Gjykata deklaroi se i takon sferës publike belge të përcaktojë nëse e pranon apo jo përdorimin e burkës dhe la kështu në fuqi vendimin e gjykatës së lartë të atij vendi. Një bashk, një pyetje bashk. Përse ju kur thoni islami dhe rregullat e islamit, mendoni islami në tërsi, apo rregullat që ka këtu islami shqiptar? Që ne gjithë një kemi thënë, basën unë mënyrë profane e them, kemi thënë që jo se muslimanët tanë janë ndryshe nga muslimanët le të themi, më të bindur që janë arabët. Ose ka dhe Turqia një ndryshim si islam me... Ka sfumaturat e veta. Islami në tërsi, islami është një. Nuk ka islam arab, islam shqiptar, ato janë njerëzit që e bëjnë pastaj. Ne kemi qenë si më të butë, kam përshtypjen. Kjo varet nga kultura jonë dhe si çka karakter, çka temperament kemi si popull. Për shembull, para vite, para luftës së dytë botërore, kur nuk ishte ardhur ateizmi në Shqipëri, ose le të themi lufta kundër fesë, që i ndaloi, që ka qenë një nga veprimet më të padrejta, më të ulta, më të këqija të regjimit, për shembull, gratë në qytet mbuloheshin. Kishin ferexhen që e quanim ne. Apo jo? Se tashi nuk i thonim më ferexhe ju. Quhej ferexhe, kurse gratë në fshatra nuk mbanin. Nuk kishin ato shamin që e lidhnin të tërfet. Sepse unë bëj një koment, gjysë me humor, dhe them që burave shqiptar ju intereson dhe që të mos ja uvilin shamin, mos t'i mbulonin në fshat, se duhet punonin tokën. Me thënë, aty bëshin si më tolerant ke kjo pjesa. Ose bektashin që pilin dhe raki. Pra këto, ju vetë po e thoni, që këto dojmë janë praktikat e njerëzve. Janë praktikat. Zjedhjet e tyre, botkuptimet e tyre, nivellet e se sa e kuptojnë fen. Janë të ndryshme, ose sa e kuptojnë fen. Tani, në qosil e një më lejon, kur unë ju pyeta për islamin në tërsi, unë nga një website, i cili është i zyrtarizuar dhe ju mundja u gjeni, që e kanë, le të themi, gratë iraniane të cilat janë në kundërshtim me shumë regula që po ndodhin në Iran kundër grave, është për dita jo, këtë dhënatje, për shumë vetëm këtë vit, vitin që kaloi 2016-2017, në Iran janë ekzekutuar 73 gra, i kanë varur, i kanë pushkatuar, me qënë se ato ishin kundër disa gjërave radikale ndaj grave. Dhe dy janë ekzekutuar në janar si vjetë të gratë. Kanë vënë disa ligjet të fundit, regjimi Iranit, i cili bazohet mbi islamin, që vajzat 9 vjeqe mund t'i martojnë. Martojnë, ka dalë me ligjë që martojnë, dhe i buri që martojnë me këtë fëmijën, ka të drejtë që basi viti po të dojtë akthejt e kijati. Basi e kam bajtu një vit në shpik, to po luftojnë shumë kundë në këture gjire. Mund të ndodhi vetëm në Iran, po ja që ati ndodhë, ku ma mvinë të informacione. Dhe ato nuk kanë të drejtë të këndojnë, nuk kanë të drejtë të busqeshin, nuk kanë të drejtë të ngasin makinën, nuk kanë të drejtë të udhtojnë pa marrë lejen e burit. Këto nuk janë mendimet e mia, është website i grave iraniane që unë mund t'ja u dërgoj, që kanë bërë dhe një kongres shumë të madh, bëjnë vit për vit në Paris, ku shkojnë përfaqësues nga e gjithë bota, tani ishte në një korrik kongresi i madh, ku këto gjëra jepen në ekran me emrat të këtyre grave që janë vrarë. Po aty është Iran. Dhe është kulturë e tyre që e praktikojnë. Nuk është kulturë e tyre patriarkale e vjetër. Kjo është një çështje interpretimi. Interpretimi pra. Ka të bëjë me politikën dhe s'ka të bëjë. Kanë futur shumë gjë. Jo, fare. Ka të bëjë fare me, do të thonë, kur futet politika, pastaj mund ta përdorë fen si duash. Islami politik, shumë problematik dhe ne e kemi parë. Po t'ishte feja si duhet, do t'ishte vetëm paqes, do t'ishte kur. Në momentin që bëhet politik, është politik. Debate dhe kontratita këtë ishte. Gjdo dhe fej, kur është bërë institucion, është bërë shumë rëzikshme. Kur është politik, pasaj vërë jemë qatë duash, është ka probleme dhe hajda. Dhe pak më parë. Avokat, në ndimo me... Kjo fotografia. Në ndimo me një ide. E, kjo foto, ja. Nuk e di, do të rajnë... Nuk jetë e lirë për shumë një grua e tjilë? Regjia, ma kaloni edhe për balë zonjave, jo dhe mamë... Po është jashtë islami, është jashtë islami. Edhe jo është lajtë jashtë islami, da jo po të me vënë në basë me qënë se murdronë feja.
Jo, jo, ajo e, ka, e bën një tradit ati vëndi, sepse feja e urdruar është me disa të caktuara. Do të mbuloheshet kështu? Jo, nuk do mbuloheshet, sepse unë kam qenë vëndet arabe dhe mund të zgjidhja të mbuloheshet dhe kështu. Po, mund të zgjidhja, sepse kishe gjitha modelet. Po, unë nuk zgjodha këto, unë zgjodha fen, nuk zgjodha njerëzit, nuk zgjodha traditën, mentalitetet. Unë zgjodha fen time, atë që mësoja, atë që studioja. Atëri po thoni që vetëm ato që mbulojnë kështu janë në një farë mënyrë të dhunuara, pra është diçka ekstreme. Yes, po jo, nuk mund ta them këtë sepse ajo mund ta ketë bërë, mund të ketë nga ato që nuk duan dhe e mbajnë për shkak të traditës. Sepse ju thoni janë njerëz, por nuk marr përsipër se unë nuk kam bërë një studim, një statistikë që marr përsipër. Vetëm, si perceptim, a mund të quhet e lirë një grua e tillë që ecën në rrugës me këtë dhe me sytë mbuluar? Një njeri, një qenie njerëzore, jo një grua. Dhe një burr po ta mbulojmë ashtu, unë mendoj që e dënojmë. Unë di të them se si feja ime mi lejon. Dhe ku? Jo, mendoni që feja dhe vet... nuk të urdhëron të bësh këtë gjë. Jo, jo fare. Jo. Fare, kam të drejta, aq të drejta sa unë, juve po t'ju studioni me hollësi, do të çuditeni. Do me thënë, do të shikoni që shamia dhe mbulveshja me të gjata nuk është vetë se, një liri tjetër. E njësa, më bërë një komend për të foto? Nuk kam qashtoj përvesa asaj që tha, do me thënë, nuk kemi studime, nuk kemi statistika, nuk mund të them që është dhunuar. Nuk është, unë vetë nuk do ta vija. Unë, për koncepti im i liris, ka bëj me se sa nëse ka dëshirë të jeti pranishëm në hapsirën publika, pra me veprimtari, atyre tjerë. Nëse ka dëshirë dhe kjo gjë e pengon, pa tjetër që nuk është i lirë. Nëse nuk ka dëshirë dhe kjo gjë pastaja nuk është e pengon për të bërë dëshirën e vetë. Tu pasa nuk mund të flasim për koncept liri ose jo, por unë nuk dua që ta reduktojmë konceptin e... Unë nuk dua që ta... Tu jeni ekzistente, tu thua se nuk ekziston. Ajo ridimensionon totalisht hapësirën publike po dale, totalisht, mënyrën se si raportohen njerëzit me njëra tjetrën, po nuk e ka, unë nuk dua ta reduktojmë lirin kështu, se ne jemi duke reduktu lirin të bëjt qa dua, nuk është kjo koncepti liris. Ne po flasim nuk është kjo koncepti liris. Liria është liri, dhe i sa s'ka nga smua lirin time. Jo, nuk është, këto janë forma, dhe më thonë, që ne i përdorin shpesh në zhargon, por nuk është kjo koncepti liris. Nuk është kjo koncepti. Është një nga dimensionet e liris. Liria nuk është të bësh qa të duash, ose nuk është qështja. Jo, ka një cak, deri sa s'më ka prekur mua lirin. Ka një cak. Se në qofë se më prek mua lirin atere, ajo është dhunë dhe nuk është liri. Në këtë dhe shokë të temë. Edhe islamin, këtë ka parim. Po. Po, Anjeta? Jo, po lexoja një ndër autorët e mia të preferuar është Hannah Arendt dhe thotë që fusha akumulimit të lirisë është politika. Do me thonë, për ti del në hapsirën publike. Njeriu është i lirë vetëm kur është në hapsirën publike dhe ndërmer aktivitet politik. Kështu që në këtë kontekst sa gra mund të qëmë të lira me shami, pa shami, etjere, etjere, është ishi, prandaj po them që nuk du të reduktoj, të bëj çfarë të dua, të vishem si të dua, ose ku di unë të blej makinën që dua, ose kjo është një reduktim i tej skajshëm, është një reduktim i tej skajshëm. Sa vjeç je veshur? Unë 28. 21. Të mdaja, të mosh madhore, në këtë kuptim. I rikthemi pak debatit. Jo, po koncepti mosh madhore është që vendoset në mënyrë arbitrare, ti mund ta vendosësh 18, 16, 21, shtetë ndryshme kanë rregulla të ndryshme. Këtë duhet diskutojmë tani, sepse Diana hodhi pak më parë idenë e moshës, ë, nëse një minore duhet vishet apo jo, është lejushme me ligj apo jo, a është biseda? Aty ku ndërprej biseda tek mosha e fëmijëve. Dua të përmend një konventën e datës 20 nëntor 1989 të Organizatës Kombeve të Bashkuara për të drejtat e fëmijëve. Vendet anëtare të Organizatës Kombeve të Bashkuara, duke e parë interesin më të lartë të fëmijës si një interes i cili duhet të zgjidhej domosdoshmërisht mbi bazën e asaj që ka kërkonte rendi dhe shoqëria publike, duke e parë interesin më të lartë të fëmijës në gjirin e familjes për t'i garantuar fëmijës një jetë normale, të qetë dhe konform normaliteti që ati të ofronin prindërit në një zgjidhje, në një lidhje të pandashme me prindrit dhe me edukimin brenda familjes, këtu desha të ndalem pikrisht tek edukimi brenda familjes, familja dhe prindrit atë fëmije kanë plotësisht të drejtën ligjore, humane, njerëzore, pa cenuar interesin më të lartë të fëmijes për të edukuar atë në mënyrën si ato dëshirojnë të edukojnë, për besimin që ato kërkojnë të japin fëmijës të tyre. Pra, është prindi ai që ka të drejtën absolute për të zgjedhë fëmijës besimin e tij deri në moshën 18 vjeç. Pastaj fëmia ka të drejtën e tij të zgjedhë cilën fe të dojë, por ai deri në moshën 18 vjeç. Po ti thua që mbasi mbulohet dhe edukohet kështu ka të drejtën të vendosë moshën të caktuar. Pra, liria e besimit, liria e besimit, apo liria e besimit,
bulohet. Po jo, një ka, diskutim është edhe për kushtologjisht, nuk ka kombet të përshtatshme të japin mbi bazën e kësaj komente. Është më e mirë nëse sonë konsiderojmë më të mirën këtë. Nuk është e natyrës që njeriu është i lirë të besojë në mënyrën si ai dëshiron, pasi mund të cënojë një liri kushtetuese, një rend kushtetues, një rend publik, siç jemi në rastin konkret mund të besojë një fe terroriste, mund të dalin përballë terrorizmit, që sot bota është kundër terrorizmit dhe po mundohet të luftojë terrorizmin, qoftë ai islamik, qoftë katolik, qoftë çfarë lloj forme, sot quhet ekstremizëm i dhunshëm. Pra në rastin konkret janë prindrit, ato të cilët duhet të marrin patjetër përgjegjësinë për të zgjedhur fëmijës së tij fenë e nevojshme, fenë që ato e shikojnë në interesin më të lartë të atij fëmije. Pastaj fëmia në moshën madhore, kur të arrijë pjekurinë e tij seksuale, pjekurinë madhore, kur ai të bëhet madhor për jetën e tij, ka të gjithë të drejtën e tij që të besojë në mënyrën që ai dëshiron, në fenë që ai dëshiron, por jo i papregatitur për jetën e tij, pasi nëse do të përballet që në moshë të vogël, në mënyrë se ai do të vijë, nuk do vijë, të kesh e bindur që un kam dy vajza, të dy vajzat e mia, nëse do të lija në normalitetin e tyre, në naturalitetin e tyre, do të dilin lakuriç pa veshje fare. Do dilin ashtu sa ashtu kanë lindur, nuk do vijëshin. Por është natyra e njeriu që i zgjedh asaj veshjen, i zgjedh asaj kulturën, i zgjedh fëmijës mënyrën se si ai të sillet, pra edhe mënyrën e sjelljes, edhe mënyrën e besimit. Dhe në rastin konkret, Konventa Evropian, Konventa e Kombeve të Bashkuara, Organizata e Kombeve të Bashkuara, duke e parë të nevojshme një fakt tillë, e ka normuar dhe ka ratifikuar dhe Konventi i Republikës së Shqipërisë, Konventën ndërkombëtare për të drejtat e fëmijëve, mbi bazën e të cilës është përcaktuar qartë që fëmijët kanë të drejtën dhe detyrimin e tyre të mirërisin, të mirë edukojnë, pra të mirë edukojnë në edukimin e zgjedh fëmia, e zgjedh prindi, nuk e zgjedh fëmia. Pasi kjo konvent të drejtë për edukim, janë prindi, nuk janë të drejtë për edukim një personi kualifikuar ose vetë fëmijës. Okej, se por ripërsëritem, Luar Asi. Jo, unë jam dakord me pjesën që familjet ateiste sigurisht që do donin që fëmia e tyre pasaj të zgjidhte, edhe ky është mendimi im, që nëse fëmia e tyre 18 vjeç pasaj duhet zgjidhte se çfarë edukimi duhet marrë. Unë personalisht mendoj që është pak vonë 18 vjeç që ti të vendosësh për fen tënde, për besimin tënd. Sepse kjo është një gjë që duhet vinë natyrshëm që nga familja, edhe në mënyrë tradicionale dhe mund vjen shumë natyrshëm. Në familje që janë ortodokse, në familje që janë katolike, në familje që janë muslimane, fëmia jeton me ritet fetare që bën familja, edhe detyrimisht beson edhe dhe brumoset me këtë lloj riti fetar në cilin është vjen edhe nga familja e tij. Sigurisht unë nuk mendoj që kjo e ndalon një djalë apo një vajzë muslimane apo një djalë ortodokse dhe një vajzë ortodokse apo katolike që 18 vjeç ndryshoi dhe thotë që jo, unë nuk dua që të kem këtë besim. Po unë mendoj që nuk i bën keq njerëzve që të besojnë ke Zoti. Përkundrazi, ata që besojnë vërtet te Zoti, mendoj që janë njerëz shumë të mirë edhe duke pasur frikë nga të gjitha këto urdhëresat, kanë frikë bëjnë edhe gjëra të këqija. Do të thënë, unë besimin në Perëndi e shoh si një gjë jashtëzakonisht shumë pozitive, nuk e shikoj si një gjë regresive personalisht. Dhe nuk mendoj se 12 vjeçare që mbulon flokët, që vishet me mundësi. Nuk mendoj se vjen keq botës nga një vajzë që mbulohet me shami, nëse ajo e shikon që nëna e saj është mbuluar me shami, do të thënë për hir të vërtetës tani kjo do ishte sigurisht varianti më ideal nëse ajo vajzë do zgjidhte vetë dhe familja do ta pranonte nëse ajo nuk do donte që ta vishte shamin. Me thënë jam kundër pjesës që ti ke vajzat vogla që nuk duan ta vënë shamin, edhe janë të detyruara prej familjes, për këtë absolutisht jam totalisht kundër. Po nëse un jam 12 vjeç, shoh maman time, gjyshen time, hallat e mia, tezet e mia që vishen dhe më duket kjo një gjë e natyrshme, nuk mendoj se familja duhet vendosi. Doja ta edhe të thotë që ta mbaroj pak. Po, familja duhet vendoset dhe thotë që jo, ti je 12 vjeç, nuk duhet ta vësh shamin, ti do vendosesh 18 vjeç. Nuk e bën askush këtë gjë tani për hir të vërtetës. Domethënë, nuk ndodh në shoqërinë as shqiptare, as europiane. Është shumë jo, unë mendoj këtë pjesën që ndonjëherë është mirë që të edukohesh me këtë besimin në Zot. Nuk i bën njerëzit tek qinj. Kjo pjesa e emverit që i detyroi gjithë shqiptarët që mos qind vjet ka bërë luftë Europa, protestantë katolik janë thirrur miliona. Patjetër, nuk po flas për këtë pjesë. Mund të them diçka? Po flas për këtë fest. Për fest janë thirrur njerëzit sa. Patjetër, po unë nuk po flas për këtë pjesë. Nuk po flas për këtë pjesë. Po flas. Ata zgjidhin populli thjesht vritej për fe. Patjetër, si manipulon. Patjetër, si po populli jemi ne çajin, ndajm popullin e bëjmë budallë. Patjetër, unë jam totalisht me ty dakord, Diana, por thirrën për fe.
Kanë bërë kryqëzatat në emër të fesë, kanë thërë njerëzit. Por kjo nga ana tjetër, nuk do të thënë që njerëzit nuk duhet të besojnë. Do jemi të kujdesshëm s'na gjeti gjë. Prandaj po them, kjo nuk do të thënë që të kujdesshëm, jo tek hyrnorja, po tek praktika. Nga ana tjetër kjo nuk do të thënë që ne të dhurojmë kalamajt. Jo, jo, që ne të dhurojmë kalamajt, po kjo nuk do të thënë që ne nuk duhet të besojmë. Sepse në emër të fesë nuk kanë përgjigjata. U them ti me të kujdesshëm. Patjetër jam totalisht absolutisht. Kjo është gjëja që ne po bëjmë sot në fakt. Ne kemi edhe kryesi, domethënë të gjitha komunitetet fetare kanë edhe një kre të bashkësisë islame dhe ata japin direktiva etj etj. Dhe përgjithsisht domethënë orientimet që jepen janë për një shoqëri të shëndetshme, për njerëz fetar të gjitha feve të integruar në shoqëri, të integruar janë vetvetiu të integruar se janë shqiptar. Po do të thonë bashkëpunues, kontribues ndaj vendit e kështu me radhë. Kështu që roli i krerëve të bashkësisë të bashkësive fetare është i rëndësishëm sepse je direktiva dhe jo thjesht institucioni si institucion imamët, priftrinjt ose kushdo qoftë, ndonëse që japin direktiva, interpretojnë. Ma gjithmonë më shqetëson kjo. Vajza juaj është e mbuluar, ju më tha që keni një vajzë. Ato duhet të thoya në vazhdim të zonjës Luarasi, e shtroi shumë fare mirë që një ambient fetar në familje, qoftë çdo lloj feje, fëmia do patjetër do të marrin atë kulturë. Por rëndësishme është që prindri mos ta detyrojë. Vetëm është në formën e këshillimit. Vajza ime, po ju them para një viti më thot, "Mami, kur do të mbulohem unë?" Dhe unë i them, kur ti t'jesh e bindur, që kjo është më e mira për ty. Mami do të mësoj, do të i tregoj rregullat, por ti do vendosësh vetë. Sepse ajo është e drejtë e saj, unë nuk duhet të mbuloj një vajzë e cila barpa krave të mi pastaj do t'a heqi, sepse ja ka mbuluar unë. Ose do bëj sjellje, ose mbas ca vitesh do t'a heqi. Pra unë dua që ajo të formosohet vetë. Duke lexuar, duke studiuar dhe duke u këshilluar dhe duke orientuar. Por në fund fare është zgjedhja e saj. Sepse, siç thash më parë, që s'kemi dhunë në fe. Në çdo aspekt, ne këshillojmë. Feja është këshill. Profeti jon thotë, feja është këshill. Po dakord, po ajo nuk është fe. Emër të fes. Nuk është fe. Ajo është abuzim. Unë këtu dua të ndaj. Unë dua të ndaj fe nga njerëzit, se është shumë e ndaj. Jo, nuk e tepron sepse tjetër nuk. Kjo është njësoj si në kohë komunizmit që thoshin nuk e kanë fajin njerëzit, por se kanë. Po, jo, kjo është të gjitha pasaj, nuk e i qartë. Dhe feja kur të prohet, dhe bëhet ideologi. Po nuk i ndave, nuk e i qartë. Do të bësht e qartë që në fe nuk ka dhunë, pasaj mbi që baza dhe i thush ati tjeri që ke përgabim. Do të bësht e qartë pra që në fe nuk ka dhunë, andaj dhe ti e gabim, se për ndryshë si. Nuk, ajo që do pyesja unë në vazhdim të tregimit që po bënte Brigjita, është pikërisht kjo. Do ishte normale në familjen tuaj që vajza nëse vendoset të mos mbulohej, do të shihej si një gjë normale për juve? Ka bashkëshorti do të thotë babai i vajzës apo njerëzit për rreth jush? Do të ishte normale? Në familjen e gjerë do ishte normale. Po edhe në familjen tonë të ngushtë, unë do me thonë, me dëshirë do kisha që ajo të mbulohej, sepse i di benefitet që ka tek Zoti kjo lloj vepre. Ama unë prap do ndjesha, do me thonë, do isha e pëlqimit me zgjedhjen e saj. Do ta toleronit? Do ta toleroja, pa tjetër. Pa tjetër. Që vajza juaj mund vendosë kështu. Pa tjetër, se për mua rëndësi kanë bindjet, nuk kanë urdhresat apo imponimet. A ndos kjo? Bindja është formësim dhe identitet shumë e mirë. Shamia, në vazhdim të asaj që unë thash për rolin dhe rëndësinë e shamis, në vendet perëndimore dhe në Egjipt dhe në Turqi, në falë se lapsus, ka pasur rëndësi sepse me gjitha ato çështje që thash, çështjet identitare etj etj. Shamia është një element i rëndësishëm, por për shembull, Brigjita mund ta konfirmoj, nuk është në pesë shtyllat e Islamit. Ne ndërmjet njëri tjetrit nuk e zëm, po flasim shumë pak për shamin. Janë çështje doktrinore, janë elemente të tjera shumë të rëndësishëm. Prandaj më habit debati, sepse një çështje që ndër ne po të shkoni në xhuma, atje ku imamët mbajnë ato hutbet e tyre. Dhe të dëgjoni se për çfarë flasin, ata shikoni që fjala shamin zihet shumë pak. Pra, nuk është fundi i botës nëse vajza Brigjitës vendos mos vën shami. Çështjet doktrinore janë shumë të rëndësishme. Besimin në Zot, besimin në Zot, të falurit, dhënia sadakas, zekatit. Do të thonë janë çështje të tjera shumë thelbësore të ndihmuara, jo solidaritetin, mbështetja e tjerë të tjera. Devotshmëri. Ka vetëm sa jete janë në Kur'an për shamen? Shumë. Shumë.
Shumë për shamin, nuk ka shumë ajete. Po për namazin, për haxhin, për bamirësin, për zekatin, për devotshmërinë. Jo, për vendosjen e shamin, janë një ose dy. Ndërsa për të tjerat ke pafundësisht. Për formësimin, për moralin. Nuk është fundi i botës, me që u bë pyetja, a është natyrë, a është normale, se tash çfarë është norma. A ishtë normale për familjen e sajnë? Po, nuk po kjo s'do të thotë që nuk është normale për një tjetër familje besimtarë, sepse varet nga formësimet. Jo, po, është... Nuk është e papi me... Ne na duket në një... I është imponuar edhe në i farë mënyrë këtu është për... Qulli dhe më pasi apë që më cita komandojë. Më falë, të thëmë dhe këtë të lutëm, problematika midis komunitetit tonë besimtarë, tek femrat muslimane që mbulohen, problematika është që ato dhunojnë nga familjarët që mos ta vënë. Që mos ta vënë. Kjo është problem. Nga prindrit e tyre, për shkak. Po, është një, ose nga institucionet ku frekuentojnë shkollën, ose ku duan të punojnë, do me thënë ato penalizohen për këtë. Kjo është e shkelja të drejtëve. Dhe më shumë është kjo problematikë se sa ato urdhrohen. Ta shihun, këtu do bëjnë ndëryrje, më falë, Diana, po këtë, ashtu si që e pranuam fillimisht që nuk duhet t'japim se kush është e drejtë dhe kush është e gabuar, dhe ne nuk kemi bërë statistika se sa prej grave dhe vajzave detyrohen që ta vënë shamin, unë nuk do ta pranoja asë të që thua tani, që në fakt problematika ekziston ka ato që detyrohen, po, që mos ta vënë shamin. Po, nga komunitetit i di raste, se kam pas... Sepse në fakt edhe kjo nuk është një gjë e matshme, dhe në, ti duhet kesh parasysh që piknisja e një gruaje që e mban shamin, po që nuk e tregon që familja e detyron që ta mban shamin, është shumë e madhe se sa e një gruaje që i ka prindrit që nuk e kanë shamin edhe ajo vedo që ta mbaj shamin. Ajo po ka mundësin të shprehi veten e saj, kurse një grua që e mban, ose një vajzë që e mban shamin me forcë, nuk e thot këtë gjë. Edhe nuk e thot aq më tepër në një komunitet ku të gjitha gratë e quajnë këtë një gjë të natyrshme. Kështu që për këtë arsye unë do thoja që të njëjtë rregull që u bën pak më parë, dhe që thajmë që nuk ka një matje, as për këtë nuk kemi matje. E matë në një farë mënyrë. Po si e matë, kura unë nuk e tregoj. Mua ma ka vënë prindrit, ma ka vënë shamin. Në qëse ti e shikon që ajo është aktive, për shumbull punon, ose kështu, nuk ka shanse. Unë jam e ty dhe me Brigjildën, edhe ju të dy a i dashuroni shamin, unë e urej shamin, po me gjitha të fakti i presionit familjes, dhe fakti që ju e dashuroni shamin, nuk do mbënte mua kur që t'ja u tregoja ju të dyave, që në fakt unë këtë shamin e urej, dhe nuk do doja ta shikoja vetëm me shamin, po do doja më pëlqente që ti mbaja flokët e hapura, ti kapja e tjere tjere. Jo, unë dakord. Ta bëjmë të regull fjallet, se rëmë dakord që parë, po dërë diku dhe mund të masësh, në qëse ti shikon që këto janë aktive, lëvizin, punojnë, nëse tjerë, atër e kupton që ka një problem, dakord. Nuk e ma do, të shumë e vështirë jo, presionin nuk e ma do, po gjasa që dikush të t'imponoj dhe pasaj të t'lërë të në farë mënyre të lirë, të operosh, të lëvizësh, të punosh, e tjerë, tjerë, janë qik, jam dakord, po këtë nuk ka studime, po këtë është problemi, po këtë është problemi, unë jam shumë dakord, ne flasim me hamëndësime, prandaj unë kam problem debatin, sepse debatin ngrihet mbi sikure. Ose do flasim me supozime, ose ta lëmë të historinë me supozime. Këtu është problemi që nuk duhet. Jo, këtë fenomen që gra, femra, do me thëndunoj nga familjarët që mos të avon, këtë unë ka them e bindje, sepse kam... Unë nuk them që është e vërtet, po të them dhe unë me bindje, si që është e vërtet, që ka pa fund edhe gratë të tjera, që e mbajnë shamin për shkak presionit. Nuk jam pa fund. Mund t'jen me kokra. Se nuk ka pa fund me shamin. Se kjo është diskutimi prandaj që ishte, që këtu thamë që bëjmë gabime. Këtu kishte komentim lidhe që mua vjen mirë që dëgjoj një atmosferë pozitive në kështu si e shpjegoni ju në Shqipëri. Dhe unë shpresoj t'jetë kështu. Shpresoj shumë që është dhe besoj juve. Që është sepse... Në basë të njofive që kemi? Se në basë atyre që ju njifrin, se dhe ju s'mund të dini shpi në shpi se shdo. Unë kam punuar dikur në institucionin fetar, komunitetin musliman, në zyrën e gruas, dhe i di këto fenomenet e që vinin vajza që duam të mbulojnë s'na lën, duam të shkojmë në shkollë s'na lën, do me thonë ishte zyrë... Sepse, ke komunitet musliman nuk mund vinë një grua dhe thotë që më detyrojnë prindrit të vënë shami. Mund të shkojmë në një vënd tjetër, po nuk mund të ke komunitetin musliman, këtë po të themon. Jo, edhe aty e shprejshin. Unë nuk dua, po babi, për shumë, ka qef, po jo më donë të ma ve me zorë, ka qef, sepse me zorë unë s'kam hasur akoma. Po ti beson që ka gra dhe vajza që nuk duan të mbajnë shamin dhe mbajnë shamin të detyruara? Mund tjetë, e mos përfilse, nuk e di. S'ke për asë një matje, kjo është gabim. Jo, se nuk më shqas asë një rast i tjerë. Jo, dakord, unë po të athem për qinjë, është po shumë e vogël. O, nuk e dim, nuk e dim, nuk e dim. Normal, normal. Kalem një apshë publicitare dhe rritje e për pjesë në fundit e misionet.
Emi në transmitim, jeni të shumë që na shkruani, ju falenderoj, disa për tyre do t'i lexojmë tani, disa në fund, janë shumë dhe të gjitha është e pamundur, por do kemi zgjedhur disa pikant. Bulesa është një nga kushtet kuranore, thot pranvera, për qenë muslimane të votshme, që të arrihet gjeneti, kaq që është e thjesht, kush do e zbaton, kush nuk do, jo. Gjevdeti thot, nuk është as pak nevojshme të bëjnë plazh të mbuluara, mjafton të bëjnë një plazh në një vend privat ku nuk i shohin meshkujt të tjerë dhe është okay. Islami është një histori prej mbi 1400 vjetësh dhe me mira e mira norma rregulluese nuk mund të qikohet nga elemente të tilla si për shembull plazhi, duke referuar sigurisht çështjes që ka hapur këtë debat. Asgjë nuk i detyron të mbulohen, ato vetë kanë pranuar me dëshirë të zbatojnë urdhrin e Zotit të tyre dhe nuk ka asgjë të keqe nga aspekti moralit. Më shumë duhet të debatonim mbi veshjen e femrave shqiptare sesa mbi veshjen e tyre. Ky është Adili që na shkruan. Ka dhe shumë të tjerë që vazhdojnë na shkruan, shumë komente në fakt në lidhje me situatën e zonave rurale, ku sipas mesazheve që dërgojnë qytetarët, atje dhuna është e pranishme, sidomos tek vajzat e vogla për të vënë shamin. Çfarë shkruhet? Po ju lexoj çfarë shkruhet. Cila është pyetja? Kjo është pyetje dhe diskutim, le të themi, që mua vjen mirë që ju keni këtë, le të themi, një imazh pozitiv të vënjes së shamis, të marrëdhënieve burgrua, të vajzave, ju e shikoni në mënyrë pozitive. Gjithë të dhe unë nuk e vënë në dyshim fare. Tani, në të gjitha kontaktet që unë kam patur me komunitetet muslimane jashtë Shqipëris, në Mesdhe, për shkak të punës që kam bërë, të gjitha nënat e tyre që mund t'jenë brezi im, që kanë pasur situata në Algjeri, në Egjypt, në Marok, në Tunizi, dhe ato vëndet e Magrebit dalojnë, se Tunizia dhe Maroku është më pak radikale se vëndet e tjera, ato për shumë thonë, neve kemi qënë të zbuluara kur ishim të reja, nuk hapi këtë debat, vajzat tona, neve i themi vushamin kur del nga shpia, se nuk kemi qef në ndodhin e problematik. Kjo gjithë thuet në konferenca, prej tyre. Mua vjen shumë mirë që ne në Shqipëri, të pak të në qytete, nuk e kemi këtë gjë, por unë që kam punuar në fshatra, nuk e shikoj ka qërozë. Me ka shumë detyrim, ka dhunë që e kemi nga tradita, që e kemi nga kanuni që ka qenë më shumë ke katolikët, ortodoksë e muslimani kanë dhunuar gratë si u ka dashë qefi, ka dhunë të madhe që vjen nga shoqëria jonë e vjetër, patriarkale, ka dhe përdorim të fesë për të dhunuar gruan. Në zonat rurale sidomos. Do me dhe në them që këtë gjë së bashku ne duhet të shikojmë për të përmirësuar, për të mos e dëmtuar, për të mos e radikalizuar, për të mos e rënduar situatën e gruas. Dhe një gjë tjetër që ju e shikoni që feja, në këtë rast islami, është kompatibël me demokracinë, që ne mund të shkojmë dhe Evropës të qetë në këtë gjë, sepse do përpiqemi të gjithë komunitetet që jemi këtu, besimtar, agnostik, jo besimtar, të krishterë, musliman, do kemi ne mundësi që të ecim për para duke zbatuar tërë të drejtat e njeriut që i ka shumë të repta, Europa, në përmjet gjithë të shtresëzimeve që kemi ne si shoqëri. Mua kjo, jo se më shqetëson, sepse tradita jo në shumë pozitive shekullore shqiptare, edhe une di që dhe ju e shifni me këtë sy, por them se ne e flasim dhe se ne e mendojmë dhe se ne e diskutojmë si po bëjmë sonde, le të nisemi nga gratë, së bashku dhe me burat, them që të ecim në këtë rrugë me sa më kujdes, sepse çdo gjë mund të jetë terren i minuar, kur ne nuk e kuptojmë. Në këtë, ky është vetëm shqetësimi që unë mund të kem, ose Irisi mund të ketë, juve mund të keni, do me të gjejmë këtë përshtatshmëri në këtë rrugë që ne kemi marrë. Fetë përgjithsisht, të gjitha fetë, kanë ato kodet e tyre, ku diun marciale, trektare, familjare, të punës, atyre tjetë, moralore, kështu me radhë. Atje ku ato bjerë ndesh me ligjin, sigurisht që nuk zbatohen, po përgjithsisht kodet familjare, moralore, tjetë, nuk bjerë ndesh me ligjin, dhe unë nuk shofë se si mund të... Unë nuk e shofë se si mund të... Se si mund të apengoj integrimin e Shqipërisë me drejtë... Jo, se kam fjallën vetëm të kjo, të gjithë ne, për shambull, mundet që këtë ketë të azëm grupet e prodhusve, të produkteve ushqimore, mund mos duan të hynë në Europë, sepse dhe të kontrolohet shumë cilësia e prodhimit.
A, pa, jo, e, ta zëmë, jo, pa, jemi duke folur, jemi duke folur, po, edhe, me sa kam parë raportet e Komisionit Europian për integrimin e Shqipërisë, nuk është se kanë zënë fe ndonjëherë në gojë. Jo, në përkundazi kemi cilësi pozitive. Janë elemente të tjerë që kanë bëjmë me vullnetin politik e tjerë e tjerë. Të gruas dhe drejtave të njeriut, unë gjithmonë kam ndizë një lampë kuqe aty. Në lidhje me detyrimin e fëmijëve. Problem tradite dhe problem social, jo problem fetar. Po, sepse ai që ju e mendoni kështu. Po, do të bashkëpunojmë me komunitetet fetare për ta. Sepse freja të ftohtë ti përmirësosh këtë marrëdhënie. Unë atë thash që ne duhet jemi më. Jo ti ke thosh. Ne duhet jemi më tepër në debate për bashkë. Duhem parë si partner, them unë, që okay, avokat çfarë do po po kërkoja të shtoj diçka lidhje me detyrimin se po e ndiqem me vëmendje faktin nëse ajo ishte zonja ishte shqetësuar se si në zonat malore apo diku zgjidhet që vajza ose fëmia të zgjidhi praktik muslimane të veshet me shami. Jo, jo, nuk por në kuadrin e pyetjes jam shumë i sigurt që zonja nuk do lindë vajzën ose djalin e saj të pinte drogë. Do ti do ta dënonte nëse ai do pinte drogë. Po nuk ka paralelizëm. Ka paralelizëm, nuk po flasim për çështjen e. Nëse do bënte një veprim fëmia juaj në kundërshtim me moralin që ju e keni vendosur brenda familjes tuaj, që mund të jetë morali që nuk e lejoni fëmin tuaj të pi drogë, nuk e lejoni fëmin tuaj të rigjit natën jashtë, nuk e lejoni të me dhunën në zona rurale. Nuk e lejoni të sillet në një mënyrë të caktuar, të bëjë një veprim të caktuar, ti je shumë i sigurt që në të njëjtën mënyrë si ju nuk e lejoni drogën fëmijës, as unë fëmijës tim që jam besimtar musliman, as çdo besimtar musliman nuk e lejon fëmin e tij të dilte nga shtëpia pa shami, në të njëjtën mënyrë siç do ta lihet ti të pinte drogë. Në të njëjtën mënyrë siç do ta lihet. Nëse vajza juaj avokat, do të bëjë një pyetje, nëse vajza familjen tënde. Dhe unë nëse vajza juaj nuk do donte që ta vinte shamin. Vajza ime. Se ti thua unë detyroj. Vajza ime mund të dojë të pi drog. Unë do ta këshilloj me gjithë mënyrat e duara mos pi drog, siç e këshillon ti fëmin tënd. Në të njëjtën mënyrë ta këshilloj edhe për shamin. Më fal, çfarë paralelizmi ka droga dhe shamia? Se kam idenë që ju e keni konceptet e gabuara. Në shtëpia, në moshën madhore është një të gjithë gjë se dali të pi e pir me drogë. Një të gjë është për mua. Rregullat morale. Siç e kanë gjithë. Rregulla morale. Jo, jo, e keni gabim. E keni gabim. E keni gabim se janë dy. Juve po bëni gabimin e Enver Hoxhës që thoshte që feja është opium për popullin, edhe në të kundërtën, duke kaluar në të kundërtën, në fakt mendoj se keni kushtuar gabim për popullin. Unë po them që nuk mendoj se ka asnjë lloj paralelizmi. Mënyra se si fëmia ateist ortodoks nuk ka asnjë prind në këtë botë, që do donte që fëmia të dalin nga shtëpia. Se çfarë fëmia im do bëj? Dhe ka mira prindër që mund ta lënë fëmijën të vendosë çfarë do doj. Të ndryshoj fen në një moment të caktuar të jetës së tij dhe kjo është një zgjedhje totalisht e lirë për fëmijët se ju përmendët pak më parë konventën për drejtat e fëmijëve dhe nëse ju e dini shumë mirë konventën për drejtat e fëmijëve. Në komendën e për drejtat e fëmijëve si mendoni juve që ti e detyron fëmijën tënd që të vër shami? Ti e detyron fëmijën tënd që të vër kryq? Vjen shumë keq, nëse unë dua ta vë kryqin, është zgjedhja ime që mos ta vë. Që unë u bë pa mund të dëgjosh, mund të dëgjosh që unë jap fëmijës kulturë, ti e quan që unë detyroj? Jo, unë po them që u ti the që unë e detyroj fëmijën. Jo, e detyroj, jo, nuk e detyroj. Duhet bash përgjithësi për fjalën që thua. Vjen shumë keq, po. Kulturën, përpara se ti si ti shprehesh, duhet ta kuptosh shumë gjë çfarë po thua. Detyrim, o ka detyrime, po normale fëmia ka detyrime. Patjetër, patjetër. Fëmia ka detyrime, si e detyron. Po ne nuk po themi që jetojmë në një botë pa rregulla, edhe që fëmijët i lëm të bëjnë çfarë të duan. Fëmijën do të bëjë detyrat e shtëpisë, çu se ke shkolla apo nuk e lë të bëjë detyrat e shtëpisë? Kush artikuloi këtë gjë? Ne nuk thamë që fëmijët ne i lëm të pinë drogë. Fëmijët do bëjnë detyrat e shtëpisë. Fëmijët nuk do pinë drogë, fëmijët do nuk do pinë alkool. Nuk do bëjnë, nuk do bëjnë. Mua më duket një përpjekje e dështuar për të përmendur të tilla gjëra ekstreme. Dhe për të thënë që ti nuk e lejon fëmijën të pi drogë, unë nuk e lejoj fëmijën që mos vër shami. Fëmia jot mund vër shami edhe larg qoftë mund pi drogë. Ti nuk e pengon dot fëmijën tënd. Unë fëmin tim do t'i jap kulturën. Që ti jesh i sigurt për këtë gjë? Pas moshës së 18. Ti nuk e ndalon dot fëmijën dhe nuk e kupton dot fëmijën dhe kjo ka lidhje me edukatën, se ne prandaj përpiqemi me konventat për fëmijët. Përpiqemi që ti edukojmë fëmijët dhe ti bëjmë të ndërgjegjshëm që mos marrin disa veprime që dëmtojnë shëndetin e tyre dhe sigurisht edhe shëndetin e familjes. Se një fëmijë i droguar nuk është vetëm një plagë për fëmijën, por është një plagë për gjithë familjen. Ne e dimë shumë mirë këtë gjë. Po shëndetin dëmton. Dhe kjo është pikërisht një nga konventat më të mëdha për drejtat e fëmijëve, që ne si prindër i mësojmë fëmijët çfarë është e mira dhe çfarë është e keqja. Po mira sipas konceptit ton, jo sipas konceptit ton. Ti e ke për fëmijën tënd apo për fëmijën tim? Edhe fëmia do bëj atë sjellje që ti ja ke mësuar, pa asnjë diskutim. Po jo sjellje të detyruar, dhe kjo është diferenca që bën konventa për të drejtat e fëmijëve. Nuk parashikon që ti ti detyrosh fëmijët, por që parashikon që ti ti edukosh fëmijët. Po pra vendimin ti e udhëheq fëmijën që ta marrë atë vendimin. Po nuk e detyron dhe ka një diferencë shumë të madhe ndër fjalën detyrim edhe
fjalës edukim, se për mua janë absolutisht dy gjëra totalisht të ndryshme. Tani fëmia edukohet pa detyrë apo nuk edukohet? Kjo është një lloj se të thuash mua që fëmia duhet rrahur, se druri ka dalë nga xheneti, edhe fëmia si bën mirë edukimi, se edhe një shpullë e mirë thua ti është i bën mirë fëmia, se edukon, tani nuk tani me apo flasim për konventat, se ju jeni njeriu që cituat konventat, po vjen keq konventat lexojini ashtu siç janë shkruar ato, nuk ka fjala konventa detyrim për fëmijën. Të kujdeset për fëmijën. Po pra të kujdeset. Avokat, pyetja ishte se nuk morën përgjigje. Vajza juaj kur të vendosi, nuk e di se kur, që të mos e vërsh Amin. Ju ça do e thoni, ta pranoni këtë gjë, se kjo është pyetja. Vajza ime nuk do pranonte me kulturën që do japi unë të mos vendoste Amin. Në qofse në moshën 18 vjeç. Ta përfundoj përgjigjen, më bëre pyetje, më bëre pyetje, ta përfundoj përgjigjen. Po ju dakord po. Më lejo ta përfundoj përgjigjen. Vajza ime në moshën 18 vjeç. Lereni vajzën ç'do bëj? Ju ç'do bëni në rastin kur vajza juaj nuk do vendoste mbaj Amin. Pyetja është për ju, jo për vajzën. Vajza ime dhe unë jam babi i mërzitur siç do ishte njësoj si pinte drog. Një të gjesh për mua. Sigur pinte drog, sigur del pashami për mund të njëjtë gjë. Madha e keni gabim, e keni. Për mund të njëjtë gjë, sepse ti e kulturon në kulturën tënde, unë jam kulturën time. Pra, kultura e familjes është strikte, është definitive dhe çdo konvent europiane ja njeh të drejtën prindit për të zgjedhur kulturën njësoj si ushqimin. Mirë, sa më tani kuptoj. Ti ke zgjedhur në bazë të kujt konvent evropian e ke fjalën që ti e dëgjon fëmijën të pandara, të drejtave dhe detyrimeve të prindit mbi fëmijën. Në bazë të kujt kulture evropiane e ke që të detyrosh fëmijën që të vërë shami, të vërë kryq, të vërë çfarë lloj simboli fetar. Jo, detyrosh, jo, jo ta detyrosh. Po vetëm ose detyrim. Unë do të detyroj të fëmijën tim, nuk mund ta lë që ti të jetë pa shami. Është kulturë, është kulturë, jo, është kulturë. Dhënia e kulturës. Kultura dhe detyrimi janë dy gjëra të ndryshme. Dhuna është gjë tjetër se detyrimi. Qëndro, qëndro në linjë avokati mi nëse duat marrë edhe mendimin e zonjave që kanë në studio. Mund të interesohesh edhe mund të interesohesh edhe para shkollës Alidemi goca ime dhe kur vjen nga shkolla, ajo po nuk e detyrova unë të bëj detyrat, i dhe futët babi në dhomë bëj detyrat, nuk i bën detyrat. Okay, Ilene, dhe në në shumë. Të këtan, okej. Okay. Ka kone vetë fëmija për detyrat e shpis, ka kone vetë për kulturën e ti jashë. Ishit i qartë, avokat, ishit mës e i qartë, të luta, më regjia më dimoni. Avokat, avokat. Atër, Anjiza, është një sojësit pi drogë, tha. Nuk e di, jeni dhe akord jo? Ja. Ja nuk pësaj se është një sojësit pi drogë. Janë dy veprime të rësirës të ndryshme, nuk... Njëra ka të bërë me mos lejimin, tjetra ka të... Do më thonë, një, nuk është njëra ka me rënjën nga besimin, tjetra është me ngritje. Jo, për nuk... Nuk kam se... Nuk kam se krahasohen. Nuk kam se krahasohen, është... Është pokaq dramatike për avokatin, a? Ai është po tash, është cili ka e rëndësishme kënd vështrimi të kulturës tuaj, domethënë është jeni mes jush në këtë diskutim, do thoja kështu. Ndoshta ne të tjerët jemi shumë amator në diçka themi edhe kemi një perceptim disi të largët realitetit tuaj, po ai thotë nëse vajza ime nuk vësh Amin, është njësoj si të marrë drogë. Ai e percepton si tillë. Unë nuk e percepton. Për mua e rëndësishme është që mos ta detyroj që ta vën. Ai jo, jo vetëm ti, po dhe Islami vetë nuk e percepton. Unë nuk e perceptoj. Po, nëse se perceptimi është se është rëndësishme të qartësojmë. Ai mund ta percepej si diçka tragjike. Nuk i ka kategorizuar në të njëjtin paralel. Janë dy skaje. Janë dy skaje. Njëra të ngren, tjetra të ul. Kështu që është e prerë kjo. Perceptimin e tij unë nuk e gjykoj dot. Ai e percepton si tragjedi dhe unë nuk mund ta gjykoj atë për një gjë të tillë. Por më e rëndësishme është që mos ta detyroj. Edhe për atë vetë është e rëndësishme që mos ta detyroj. Sepse ajo ka të bëjë sepse po jo në konkretisht dhe nuk do të flas vetëm për avokatin, por për çdo lloj prindi. Ajo ne kur unë e vë sepse pikë së parë unë e konsideroj si një urdhres hyjnore dhe dua ta marrësh problemin, nuk e vë për asnjë nga ata që më rrethon. Shpërblimin unë dua ta marr, pra dua të jem e kënaqur, domethënë të kënaq zotin tim me këtë. Kështu që edhe vajza nëse vë me detyrim, kushdo qoftë, vajza, motra, bashortja, nëna, nuk fiton absolutisht asgjë, sepse nuk është akt i saj. Është një akt i vendosur me, është diçka që ka ndodhur me detyrim. Në këtë as po. Në vajzë dua të bëj. Dhe ne për këtë mundësi. Për mua e rëndësishme është që mos të mundësi të burrave, ndaj vajzave, ndaj grave. Për këtë mundësi të rritje sociale para pak. Jo, po. Të lizën flasim ja për një. Po jo të burrave ndaj, se këtu është problemi, se ne dimë edhe nga çështja. Po. Nga çështje se ne janë çështje metodologjike. Nga një person nuk mund të bëjmë përgjithësime. E di që ndodh, unë nuk kam ardhur të them që situata është rozë dhe nuk ka absolutisht asnjë person që ta mendoj,
Por unë mendoj se nuk përbën shumicën, kaq. Po dhe dhe mënyra ose jo sigurisht nuk është personale, mënyra e mendimit, kjo mënyrë mendimi ju po thoni nuk është shumica. E bazoj këtë në ato që kam dëgjuar nga rrethi im shoqëror dhe ato që kam hasur, që kam dëgjuar në xhami e tjerë nga ligjëruesit. Mbi këtë unë bazoj argumentin tim. Të tjerë mendoni jeni shumica? Çështja është që unë mbështes faktin që prindrit kanë gjithë të drejtën dhe detyrimin e tyre absolut për të zgjedhur fëmijës së tij kulturën. Okej, këtë e tham, jo detyrimin, se nëse nuk kam mundësi ta përsëri këtë gjë. Pyetja ime është kjo, ka shumë si ty që mendoni se të mos vësh amin është njësoj si të pish drogë, gjerin shumicë në të mendim. Në qoftë se vajza ime kur të bëhet 18 vjeç, nuk do të jetë një muslimane e rregullt me shami, shumë mirë mund të mos zgjedh të zgjedhim, më mirë të mos jetë vajza ime, kupton? Shlidhje ka. Mua ajo ka shumë gjithë të drejtë që të shikoj jetën e vetë, vazhdoj jetën e vetë, tiki ku të doj, të bëj qatë doj, nuk dhe pëngoj. Splitter jo me muarë gjë. Unë, për deri sa, kam një kulturë timën islame, muslimane, e them dhe e kam thënë publikisht, fëmijët brenda një familje muslimane duhet të pranojmë që kulturohen si musliman, shkojnë në shkollë si musliman, praktikojnë vishën si musliman dhe paraqiten përpara të gjithë njerëzve të tjerë si musliman dhe të tjerët janë të detyruar të na pranojnë ne kështu, siç jemi ka që e vështirë është ta kuptojmë. Jo, jo, shumë e thjeshtë ta kuptuar, edhe kur ata nuk e ndjejnë, nuk i bëjnë pyetje. Kjo në fakt bie ndesh me urdhresat muslimane. Po. Po Brigida, jo të ti thoja ku ka vënë pastaj ajeti kuranori i cili thotë nuk ka dhunë në fe. Nuk është një detyrim me dhunë. Nuk thash dhunë, thash detyrim, është gjë tjetër detyrë, është tjetër dhunë. Jo, që s'keni më vajzë, nuk vajzë ku anjë ose nuk bësh amin. Si s'e zhdukjo. Detyrë, dhuna nuk është vetëm me forcë, me të goditur. Dhuna është edhe me me çfarë është dhuna? Jo, s'është vetëm me forcë, kemi dhunë psikologjike. Dhunë psikologjike s'do i bësh mismë, normalisht je i ndaluar ti bësh dhunë as psikologjika si gjëse, ndalon po vetëm dhunë. Jo, dhunë emocionale ekstreme, ti thua fëmijës që ti nuk do jesh më fëmia e juve. Zilni fjalët e duhura, nuk ka, lutem, zilni fjalët e duhura, sepse fjalët e duhura për treguar atë që doni thane. Në besesë ata. Nuk ka detyrim. Detyrë dhe përderisa e ka detyrë, do ta ketë detyrë si nga baba. Ti ke detyrë ta këshillosh? Po jo detyrë ta imponosh. Jo, ke detyrë ta këshillosh. Po është gjë tjetër imponimi, është gjë tjetër që uni them e ke detyrë. Është gjë tjetër imponimi. Imponimi është ti bësh dhunë, ti bësh presion, ta tremësh. Keni probleme me konceptet e fjalëve. Sa po e trombe avokat, sa po e trombe vajzën se ju nuk dëgjoni, juve sa po e trombe, ti that. Ja that këtu, drejt për drejt, i thatë, në qovë se ti, kur të bësh 18 vjeç, nuk do vendosësh a mi, nuk e më vajza ime. Qarë do të thosë, nuk se kaqë? Unë jam musliman, i bërë presion, ja bërë gjitha dhe drejt për drejt. Unë duhet të vdesi musliman, mëj. Sa vjeç e ke vajzën? Qa problemi ka? Sa vjeç është vajza juaj? Si? Sa vjeç është vajza juaj? 10 vjeç. Sa? 10 vjeç. Por në ndjek tani dhe mesajnë e mori, është e qarë. Po na ndjek tani dhe mesazhin e mori. Ti mesazhin e babës vet sepse ka lindur një fëmijë musliman dhe i dukon si musliman. Okej. Okay. Okej. Tani pyetja ime është për ju se u munduam me gjithë emisionet ju na dolët kundër duke thënë që kjo nuk ekziston. Tani a është se e kemi realitetin live, unë nuk e mora për këtë dëshmi avokatin, e mora për ekspertizë ligjore. Me thënë të drejtën. Nuk e mora që të ishte një dëshmi e gjallë asaj për çfarë ne po flasim. Nuk edhe unë nuk dua të them që nuk ekziston si fenomen, vetëm se është shumë i përhapur ajo anat, por nuk është problem. Në qoftë se ekziston, aq më mirë që ne e dëgjuam, po unë e di që ajo është adresuar në ligjëratat e imamëve, në hutbet, në këto diskutimet, ligjëratat fetare etj etj. Dakor, pra, me punë, jo, nuk është realiteti. Është një fragment, është një fragment realiteti. Është pjesë e realitetit. Jo, jo. Jo, s'është ashtu. Është pjesë e realitetit. Është pjesë e realitetit, nuk e mohon imamët etj etj. Dhe mos harojmë që në Shqipëri ka pasur disa nga këta imamët që pastaj shkuan në Siri, pati luftëtar të ISIS dhe tjerë e tjerë. Dhe unë pikërisht në modelin e të dyja zonjave, dhe Anjezës dhe Brigjildës, shofa të pjesën e mirë muslimane dhe që bën dallimin dhe që nuk ka asnjë lloj paralelizmi ndërmjet muslimanizmit dhe terrorizmit, që është një gjë që duhet ta artikulojmë në Shqipëri, ëh, sepse jo, po nuk kam nga problemet e ndaja që ka terrorizmi dhe nga problemet e ndaja që ka kur diskutohet sami. Jo vetëm në Shqipëri, po që ka edhe në botë. Është pikërisht ky dallimi. Dhe unë them që këto dy zonja në studio bëjnë diferencën jashtëzakonisht shumë të madhe edhe me avokatin, që është njëri i studiuar, i arsimuar, po që detyron fëmijën e tij, edhe pse i njeh konventat për drejtat e fëmijëve, detyron fëmijët në emër të konventës, që është absolutisht një nga gabimet më të mëdha. Dhe ti ushtrosh fëmijës dhunë psikologjike dhe ti thuash se ti nuk je fëmia im, nëse nuk vësh ami, sigurisht që kjo është një nga gjërat më të ndaluara që unë jam e sigurt që nuk e lejon.
se nuk e kuptojmë të, fëmija i kujt është vajza juaj nëse nuk e vë. Fëmija i kujt është? Nëse mundem ta sqarojmë, sepse kemi të bëjmë me një moral familjar. Fëmija im do edukohet në atë moral familjar, cilin un kam zgjedhur për familjen time. Fëmija i kujt është? Është plotësisht të drejtën time. Fëmija i kujt përdorosh? Je mirë, kaq është thjesht. Jo ta detyrosh. Neve ta edukosh. Neve jetë fundi që ti pastaj do ta. Ne në jetën tonë përpiqemi të drejtohemi gjithmonë si shembull jetës së profetit. Dhe detyrimet që ju japin prindrit. Pra janë prindrit që kujdesen për fëmijën. Është sigur që tyre, për mes edukatës ti mund ta orientosh deri diku fëmijën, por nuk mund ta imponosh. Nga historia e profetit e dim rastin e xhaxhait profetit, i cili e ka qenë një ndër mbështetësit më të mëdhenj të tij. Por në fund të jetës, ai nuk e pranoi fen e profetit. Pra, e kishte profetin në krah dhe nuk e detyronte. E donte, e mbështeti dhe nuk pranoi. Pra, çështja nuk është çështje imponimi, përmes kulturës dhe edukimit, askush nga ne nuk e ka të sigurt dhe nuk e ka të garantuar që fëmin e vet un mund ta marr djalin tim në xhami me mua, ta vë dërditën të dëgjoj Kur'an. Unë shpresoj që ai të bëhet musliman, dhe unë lutem, dhe kjo është një nga lutjet që unë bëj, që ai të jetë një besimtar i mirë, të jetë një rob i cili e kënaq Zotin e tij dhe Zoti të jetë i kënaqur me të, që të jetë një kontribut i mirë në shoqëri, që të ketë një jetë të lumtur etj etj. Por këto janë lutjet e mia dhe dëshirat e mia, se çfarë do bëjë ai pastaj me jetën e tij, unë shpresoj që pa ne asgjë nuk kemi të garantuar. Përmes kulturës që ne, mini kulturës që ne krijojmë në familje, ne shpresojmë të ndikojmë. Por nuk imponon dot dhe as nuk e ke të garantuar. Avokat nuk e ke të garantuar që vajja e çfarëdo që të bësh ti. Nëse profeti nuk arriti të binte xhaxhajin e tij, as ti nuk do jesh në gjendje ta bindesh vajzën tënde. Do të bëhet 18 vjeç që ti detyrim fëmijën derisa të arrij pjekurinë e tij. Detyrimi për fëmijën është i joti. Detyrimin e kemi neve. Detyrën e kam unë. Bile se bëjmë kënaqësi të madhe. Këto detyra që ke për fëmijën, në një mënyrë ose në një tjetër, do t'ia kulturosh fëmijës tonë. Do ta vësh. Do marrë fe, familjes. Do ta edukosh vajzën patjetër. Edhe diçka ke ka fe. Po tjetër ta. Po se zbatove i përjashtuar. Por le deri në minutat e fundit të jetës ler hapësirë që ti ta përqafosh dhe ta zbatosh. Ka lidhje, nuk ka lidhje ti ta përqafosh dhe të mos ta përqafosh. Ti do të japësh kulturën tënde. Po tu s'po flasim për kulturën që do japim ne, se ne po themi do ta bëjmë. Puna është te hapi tjetër, çfarë do bësh ti? Besimi kulturë. Mbasi e bëre. Vazhdoni ja jep. Unë mendoj që problemin e patëm e vendosin në mënyrë arbitrare të moshës 18 vjeç. Sa e vajza mund ta bëj, mund ta vë 20 vjeç, 30, 40. Mund ta vë kur dal në pension. Jo, është çështje e tërësishte. Mund mos ta vë kur. Jo, vajza e vësh amikun. Domethënë çështja ti po se mund ta vësh 17 vjeç. Rregulla është ajo 18 vjeç. Nuk e vë vajza 30 vjeç amin tani. Vajza e vësh amin kur bëhet madhore. Në momentin që po do kur betet. Ka plotësisht të drejtën e saj. Ka të drejtë. Po pastaj nuk e di nëse. Po çafon ajo apo jo? Gjithmonë. Po pra. Ka një kulturë të formuar. Ka të zgjedhur, po po zgjodhi ashtu siç nuk doni ju, nuk është më vajza juaj. Dhe hajde thuaj kësaj që është e drejtë. Zgjedhi pra sepse është vajza ime, është vajza ime dhe do zgjedhë normal se unë ta kulturoj. Kush ta kulturoj? Unë ta kulturoj. Është vajza e avokatit, po nuk është prona e avokatit, edhe kjo është gjëja që duhet ta kuptoj shumë mirë çdo prind, qoftë musliman, qoftë krishter etj etj, dhe unë mendoj që kjo është një gjë që profetit ndonë gjullë feje. Dhe kur e ktheva që pari muhabetin te pjesa e terrorizmit, është se unë e shikoj shumë e frikë pjesën që njerëzit besojnë te imami, si kur shofin perëndin për para, dhe në fakt imami nuk është perëndia, as prifti nuk është perëndia, as nuk e di çfarë përdorin, cili është njeriu që prezanton. Dervishi jo. Nuk është perëndia, është thjesht një njerëz që di dhe ka mësuar dhe ka studiuar për teologji dhe që e bën të njëri që të di pak më shumë se sa besimtarët e tjerë. Po jo gjithmonë kompetent. Pra unë nuk do ta shikoja dhe kjo është një nga gjërat e tjera se një nga problemet e mëdha që unë shikoj në çështjet fetare është kur njerëzit që ne i konsiderojmë kompetent në fakt bëjnë deformimin e fesë. Dhe kjo është gjëja më e rrezikshme dhe që pastaj aty të kalon në ekstremizma të tjerë. Ajo që kisha për avokatin është që në të gjitha konventat për drejtat e fëmijëve, në të gjitha konventat për të drejtat e grave dhe në konventën e Istanbulit që e ke për dhunën e familjes dhe për dhunën e grave, çdo gjë flet për edukim. Po. Avokat që kur ngrihesh në mëngjes derisa mbyll syt, ti je modeli për fëmijën tënd dhe je njeriu që ajo shikon mënyrën, kulturën dhe çdo gjë që ja jep ti. Po kjo gjë të funksionoj, funksionon me modelin tënd të mirë, nuk funksionon me modelin tënd detyrues. Kjo është diferenca e madhe dhe që duhet ta themi dhe ta artikulojmë në këtë studio, se unë mendoj që në fakt
ndoshta jam totalisht gabim, po mendoj që me rregullat fetare është mëkat ta detyrosh njeriu që të bëjë një gjë që ai nuk e ndjen. Sepse çon drejt hipokrizisë, sepse ajo vajza eksakt. Vajza juaj, nëse nuk do që ta mbaj shamin, po mund të jetë një musliman deri në 18 vjeç ke gjithë mundsinë mund të ndikosh fëmijën. A mund ta mbaroj? Ajo mund të jetë një muslimane devotshme, por nuk i pëlqen të mbaj shamin. Kjo nuk e bën atë muslimane të padevotshme. Po ti e edukuar në mënyrën për të mbajtur shamin, çlidhje ka deri në fund, pastaj kulturën ja ke zgjedh ti fëmijës. Dhe un po them, un them që kulturën ti ja jep fëmijës nëpërmjet veprimeve të tua. Jo, më jam jep me veprime, ja jep me fjalë, ja jep me këshillime. Patjetër, patjetër, po jo me detyrime. Jo me detyrime, jo detyrime, jo detyrime. Kjo është diferenca, jo me detyrime. Ne udhëheqim fëmijës të marrim modelet tona. Ne udhëheqim fëmijës të marrim modelet tona. Nuk i themi fëmijëve që ti duhet patjetër ta mbash shamin ose duhet patjetër ta mbash kryqin. Ti nëse vajza jote, nëse kjo për mua është totalisht ndaluar. Jo, do të i pyetë kështu. Më fal, të shtroj kështu se thej që unë kam inat shamin. Nëse vajza jote do vinë shamin. Jo, nuk e ka fare. Krijoi situatë hipotetike, nuk e ka fare këtë gjë. Ishte situatë fëmin ti me shamin. Jo e thej se i shikoj me mizë. Ma bëj një herë, ma bëj një herë pyetje se ajo situata hipotetike. Jo, jo, jo. Unë e mora si situatë hipotetike dhe thash zëre se jam vajza juaj. Sigurisht ti mbuluar, po nuk tjetër. Po edhe mund. Po nuk arrita, nuk arrita të dëgjoj pyetjen tuaj. Pyetja ishte, a do ta lihet i vajzën tënde në moshën 8 vjeç të vinte shami? Do ta lija unë nëse ajo do donte të vinte shami? Nëse ajo do donte të vinte shami dhe të shkonte në shkollë me shami, ti do ta lije? Po 8 vjeç po lodhe. Nëse ajo do donte në shkollë, të shkonte me shami 8 vjeç, do ta lijeti? 8 vjeç apo 18 vjeç, s'po e kuptoj. 8 vjeç Mirorene, me shami. Do vajza i me të vërë shami? Vinte shami, vajza jote 8 vjeç të shkonte nisesh për shkollë, do ta lije? Që të vërë shami? Hë. Patjetër. Do të ai do të vër fjongo, do të vër kapi blokun bishtalec, do të vër shami, do të vër kapele. Nëse unë nuk e kam, nëse unë kam ndaluar këtë gjë nga shkolla, nuk do kisha asnjë probleme me këtë, nëse do të shqetësonte mua kjo gjë. Po jo, pra jo, se ka një uniform shkolla deri në moshën 8 vjeç tani prita ta përfundoj pra se nuk shkon kështu. Po mos e bëj ta pyetjen tani. Ti je e bindur që e thua apo se thua, pra deri në moshën 8 vjeç, shkolla ka një uniform deri në moshën në një moshë kur arrin fëmia një pjeguri, ka një uniform. Patjetër, prandaj po them që nëse shkolla do ta lejonte dhe vajza ime do donte të vinte shami, s'do kisha asnjë problem për mua. Unë jam e lumtur që fëmijët e mi vijnë lumtur. Kjo është parimi im. Nuk i vë detyrim e fëmijëve që më duan mua dhe fen time. Po dëgjoj, përkundrazi, unë mendoj që fëmia im mund të ketë një fe dhe mund të zgjidhë një fe totalisht e ndryshme nga imja. Jam e lumtur që fëmia im të jetë i bindur që kjo është ajo që ai do, edhe kaq shumë e kam shumë të thjeshtë, nuk jam të ndërlikuar. Tani në shkollë fëmia do veshë uniformën e shkollës. Për pasën, në do e veshë. Se ka detyrë, më detyrë do e veshë. Si kjo? Tani ti më bëre një pyetje dhe nuk po e dëgjoj përgjigjen time. Po, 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 a mund të mbash 2 minuta që ti do të dëgjosh përgjigjen time? Po. Atëherë, përgjigjja ime po është edhe një herë, po ta them. Fëmia im mund të bëj çfarë të doj. Në qoftë se kjo gjë e bën atë një fëmijë të lumtur. Dhe në qoftë se kjo nuk është kundra rregullave të përgjithshme morale, estetike etj etj. Dhe kur them morale estetike, sigurisht që unë nuk do ta lejoja fëmijën tim që të ikte lakuriçën në shkollë, pa asnjë diskutim. Se kjo ka lidhje me rregullat morale estetike etj etj, që sigurisht ne po shkojmë në raste ekstreme, se kjo nuk është një gjë që ndodh normalisht, mund të ndodhi në raste super super ekstreme. Unë po them që fëmia im në qovë se do zgjedhi të ketë në besim një fej që është e ndryshme nga feja ime, unë jam bektashi, po vajza ime mund thotë që mua më përqenë shumë feja katolike. Edhe dua që të pakëzojmë katolike, ta japë ose ortodokse, ose për qërdo lojë feje tjetër, ose thotë që dua t'jem ateiste, ka gjithë mbështetjen time të madhe edhe të bashortit tim, sepse unë e kam quar fëmijën tim deri në këtë pikë, dhe pastaj mendoj që zgjedhja është totalisht individuale. Unë nuk e kam parë kur fëmijën tim, ta mbaroj pak. Unë them patjetër dhe unë them që kam bërë më të mirën që fëmia im është i Zotit të vendosi dhe mund të vendosi që të zgjedhë fen time dhe mund të vendosi të zgjedhë një fe tjetër. Po të them një gjë që është shumë e rëndësishme, Unë nuk do t'ja lejoja kur vetes, do t'a quaja veten një njeri të dhunshëm, në qovë se do t'a detyroja fëmijën tim që t'i thoja jo. Jo zemër, ti do jesh bektashi një lloj siç është mami dhe babi, nuk mund të ti jesh katolike. Po pra, po në fakt jo. Vajza ime mund të jetë çfarë të doj vajza ime dhe unë jam e lumtur me zgjedhjen e saj, sepse un kam bërë më të mirën për edukimin e fëmijës tim. Kjo nuk do të thonë që kam dështuar, në qoftë se un kam dështuar në qoftë se detyroj. Nuk do doja kur të rrisja një fëmijë hipokrit që të bëhet besimtare për shkak të
traditës time edhe të tim shoqi, dhe në fakt ajo nuk e beson fare fen, dhe kjo do ta bënte edhe mua edhe atë hipokrite, për sa kohë që ti e shikon dhe e kupton që fëmia jo do apo nuk do që ta vër këtë gjë. Nuk ka prind që nuk e di nëse fëmia nuk i thotë që nuk e dua këtë shamin, kjo shamia më ka mërzitur. Nuk e dua këtë kryqin, se këtë kryqin nuk e dua. E kupton? Do të thonë zgjedhin. Kjo është pjesa. E morë përgjigjen. Po pra po, ideja është që ti do ta çojë fëmin edhe në një far pike. Urdhra? Në mënyrë në një ndërmjet në një far pike. Po, ku ka prind që nuk e udhëheq fëmijën në gjithë edukimin? Nuk e lëmë. Patjetër, ne udhëheqim fëmijët në gjithë sjelljet tona, dhe sjelljet tona janë model nga mëngjesi deri në darkë. Kjo është e padiskutueshme, po nuk i detyrojmë. Kjo është pjesa. Po çfarë ka detyrimi? Po detyrimi tjetër, se që nuk jemi vajza ime, jemi detyrim. Në qoftë se unë më thua që nuk jemi vajza ime, unë jam e detyruar se dua të jem vajza jote. Ti më ke detyruar që ta bëj këtë gjë. Ti më ke detyruar që ta bëj këtë gjë, se ti më thua që nuk jam vajza jote. Ti nuk më jep mua zgjedhje të tjera. Nuk kuptoj, pse ishte pyetja deri tek pika, për ta çuar deri tek pika. Ti nuk e detyron fëmin të bëjë një veprim të caktuar? Udhëro? Ti fëmin për ta çuar deri tek pika. Elo pikën se jemi këtu në studio. Ne këtu jemi shumë qartë avokatëve për qendrimin tënd, po pyetja ime është, jeni në shumicë e mendoni kështu sipas eksperiencës tënde? Sipas eksperiencës time dhe sipas asaj çka dua të them dhe është komplet legjitime çdo familje myslimane apo jo myslimane, fëmijës vet ja edukon dhe ja kërkon atë çka ai praktikon vet me bashortën e tij në atë familje, ja kërkon ta edukojë ta bëjë fëmia e tij. Pra, të e thamë edhe të mos e përsërisin. Që të kërkoj fëmijës, të bëjt një shka fjetër. Po, a janë të gjithë. Ja, pas mund flasa i për gjithë. Po, jo, ata që ke vajse, dhe ju folën për përcëtime dhe njëzve që njëmi. E bëm të qartë që në fillim. E bëm të qartë. Pa, po, jo të gjithë, ata që njëf a i. Po, absolutisht, po. Për të gjithë ata që njëf ti, frekuenton ti, në gjami ku shkon ti. Etjer, etjer, mendojnë që tujtë në një moment të caktuar vendosin të mos e vënë shamin, ato mohohen nga familja, të më thënë, kjo është mendimi juaj në shumit? Tani, mund t'i përgjigjen pyetjes? Se më pyte. Çështja është që, të gjithë ato familje muslimane që njofun, kërkojnë nga fëmijët e tyre, që t'jenë musliman, dhe t'kajnë fejnë muslimane, dhe një nga parimet e fejnë muslimane është që vajza të ketë shamin në kokë, të mbuloj kokën e saj kur të bëhet 18 vjeç. Dhe nëse vajza kur bëhet 18 vjeç do ketë detyrimin për të vënë shamin, do t'i kërkohet asaj që të vërë shamin, dhe kjo është pikërisht ajo që ka kërkohet për të bërë një femër sepse është muslimane. Dhe nëse nuk e bën? Dhe nëse ajo nuk e bën këtë, do të kërkohen mënyrat e duhura për t'i kërkuar asaj që të jetë të bindet për të vënë shamin. Na ndriçon për të bërë të duhura. Informacionin që kur të bëhet 18 vjeç, sepse fetarisht nuk është e përcaktuar 18 vjeç, por është e përcaktuar sipas pikurisë seksuale. Në Shqipëri arrihet 18 vjeç pikuria. Jo, as në Shqipëri s'është 18 vjeç. Çdo më thon mënyrat e duhura, se këto mënyrat e duhura pastaj mënyrat e duhura, këshillimet, këshillat njerëzore, njihen. Ta përfundoj pra këshillat njerëzore, njihen. Ne kuptuam, tjetër mënyrë. Po këshilla pra këshilla, vetëm mënyra është këshilla. Po këshilla pra çështje, çfarë do i bësh fëmis? Dhuna nuk lejohet. Sepse dhuna nuk lejohet as në ligj, as në fe, as në ndonjëri të si njerëje, kafsh për dhun. Pra, nëse ti fëmia të bindet me fjalë, se i thua vajzës se dhuna të si njerëje, nuk është dhun. Kur i thua vajzës që ti më vajza ime, e do përpara një zgjedhje më të vështirë tjetës vet, nëse ai kur ti thua që nuk i më vajza ime, kjo është dhunë e mirëfillt psikologjike. Ço dhunë ka? Se ndonjëherë është më e keqe se sa ju fizike, apo i vërtetës. Se të privon gjithë jetën. Nuk gjelet, s'ka dhunë fare kjo. S'ka dhunë fare. Okej. Njëtë që unë di prindër, faleminderit, faleminderit avokat. Që i kanë gjithë të tyre jam e qartë. Jam e qartë. Mënyrat e duhura tha Njeza. Jo, duhet të pyesë avokat. Avokat Njeza, ju lutem, unë e kuptova mendimin tuaj. Mënyrat e duhura. Këshilla është do të pyetësh avokatin, kush janë mënyrat e duhura? Mënyrat e duhura është vetëm këshillimi. Unë personalisht nuk e kam pasur, asnjëherë shamin si diçka thelbësore, si një dhe të rëndësishme të bashkisë islame. Si gjithë të rëndësishme, unë kam parë çështje doktrinore, duke qenë se ne vim nga një sistem komunist, ku njerëzit kanë shumë paqartësi në lidhje me këto, ose kam pasur gjithsesi veçanërisht në dekadën e parë. Dhe unë, për mua theksi është ai, ky është i rëndësishëm, si njerëzit të njohin Zotin, si të raportohen në hapësirën publike me njëri tjetrin, marrëdhëniet, çështjet morale e tjera e tjera. Shamia është e rëndësishme, por nuk është flamuri, nuk është betejë, kali i betejës, si thua, i komunitetit musliman në Shqipëri. Kështu që nuk unë do doja sinqerisht që edhe media
krahas evidentimit të të gjitha rasteve të evidentonte dhe raste pozitive. Pra, më shohet gjithmonë fakti të shamia, sepse nuk është e vetmja çështje që ne na intereson, është një ndër çështjet dhe kthehet në çështje vetëm në momentin që ajo mund bëhet pengesë që dikush të marr pjesë të punojë ose të studiojë. Vetëm për ato raste ne kemi ngritur zërin, për shembull, nëse nuk më lejohet të shkoj në shkollë kur jam e shami, pra më pengon të marr pjesë në aktivitetet e mia publike. Përndryshe nuk ka pse të bëhet pjesë e debatit, gjithmonë në rast se shkakton problem. Ose të bëhet në këtë rast patjetër. Prandaj thash që duhet një partneritet. Një baba musliman që dëshmoj se duhet një partneritet i mirë me krerët e komunitetit fetar, në këtë rast komuniteti musliman, për të shpeshtuar më tepër, për të dhënë një orientim më të saktë, më të qartë, më të fortë, më intensiv. Po thoni që duhet këshilluar edhe vetë avokatit, duhet shkëtë këshilluar patjetër. Por mendimi im në këshillim, edhe ne çuditur jemi në këshillim. Unë fakt mendoj që të gjitha institucionet fetare duhet të kenë një moment shumë të mirë kontrolli në fakt mbi atë që ndodh në institucionet fetare. Aq më shumë për rastin e Shqipërisë, ne dimë shumë mirë që Kpucari, Kasapi, polici u bë imam dhe u bë prift. Ne nuk kemi pasur më përpara njerëz që kanë pasur formimin teolog për të bërë prift apo për të bërë imam. Dhe kjo për mua në Shqipëri është e rrezikshme dhe për këtë arsye edhe komuniteti musliman, edhe peshkvia katolike apo ortodokse duhet patjetër të kontrollojnë në mënyrë të jashtëzakonshme cilat janë gjërat që u thon imamët njerëzve në xhami. Cilat janë gjërat që u thon primtrin njerëzve në kishë? Jo pikërisht, ajo që ishte publike ishte që në xhami të caktuara ti shikoje në xhamin e Bryllit e Tiranës, shikoje propagandë absolutisht të hapur për ISIS-in, dhe kjo është një nga gjërat që un them që një nga thëmbrat e problemit është pikërisht kjo gjë. Nuk është qartësuar. Dhe un them që kjo është detyrë, nuk është as e imja as e juaja, po është detyrë e komunitetit musliman. Edhe të gjitha, edhe pjesës vendimarrëse të kishës ortodokse, edhe katolike, protestane, çfarë do lloj gjëje që ne të kemi këtu, se kjo mungesa e kulturës në të bërit prift e të bërit imam, për mua e bë shumë në diskutim pozicionin e atij njeriu që ti e beson dhe që e shikon si perëndi. Këta mund të shkollat ku vend që i bëjnë, se mund vend t'i bëjnë dhe në shkolla edukim radikal. Jo, pikërisht fakti që ne po flasim për të drejtat e njerëzit edhe me komandamente ti e ke që nuk ka asnjë lloj kuptimi që ti bësh ta detyrosh fëmijën. Po ndërkohë ne kemi në studio një njerëz që nuk kanë një njerëz që të detyrojnë. Ndikojnë keq, janë individ mundet brenda shkollës. Atë që kjo gjëra është shumë për dëshiruar nga pikpamja e informimit të njerëzve, edhe pjesën e informimit, sigurisht që duhet ta bëjnë ato institucione që nga mëngjesi deri në darkë, janë pikërisht për këtë lloj gjëje. Dhe jo vetëm për informimin, po edhe për monitorimin, që për mua është jashtëzakonisht shumë thelbësor në Shqipëri. Jana, kështë diçka? Jo, një fjalë të fundit, se e di që duhet të mbyllur, them që nga ky debat, unë mendoj që ishte shumë pozitiv, vetë ne së bashku që diskutuam njëra tjetrën dhe duhet jemi gjithë një, dhe konstatova një gjë që e konstatoj në gjitha shtresat shqiptare, që gratë janë gjithmonë më përpara. Vjen keq. Avokat ishte për ty, jo? Avokat kjo ishte për ty, po. Dhe të thoj që sikur media të marri pak më seriosisht edhe trajtimin e femrave me shami të cilat janë kontribuese dhe përparojnë në shoqëri, kanë arritje dhe tyre, ti nxjerrin në pa këto që të japi opinionit pozitiv, pra të ketë edhe narrativ pozitiv. Të japi opinionit për të parë. Kjo që bëti ju sonte ishte një. Për të parë sepse poshtë shamis nuk ka ignorancë, po ka zhvillim. Përveç rasteve ekstreme. Ok, e mbyllim me këtë mesazh, nëse kishte diçka tjetër për të thënë. Edhe feja islame duhet ndarë nga praktikat njerëzore. Kjo duhet nga disa praktikë. Nga disa, normal, nga praktikat e shumtuara ose që lëm për diskutim. Raimonda na shkruan në paqen tonë Facebookut Eni Vasili sytë e hapur. Islami është një fe që mbron më së shumti të drejtat e një femre. Dhe ne sigurisht e besojmë këtë. Faleminderit zonja Xhaferaj, faleminderit Brigjita Çuli, faleminderit zonja Luarasi, faleminderit avokat. Faleminderit. Faleminderit për ekspertizën ligjore, por jo vetëm, edhe për dëshminë që na dhatë. Shpresoj që vajza juaj të bëhet një muslimane e mirë, ashtu siç ju dëshironi, por shpresoj gjithashtu që nëse ajo do të dohet mos mbaj shami, ju ta pranoni sërish si vajzën tuaj. Shpresoj shumë të jetë kështu siç po thoni tani. Ashtu është, nuk diskutoj. Faleminderit. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit edhe ju që na ndoqët, nderuar televizionistë në këtë emision. Ta kemi arritur sytë e hapur, është për nesër mbrëmje. Mendoj që do flasim për politikën, do të rikthehemi flasim për politikën. Faleminderit që ishit me mua sonte. Natën.